Dy persona janë plagosur mes ditën e kësaj të martë në zonën e Don Boskos në kryeqytet, mësohet se autorët kanë qenë tre të cilët janë larguar me mjetin e tyre. Makina është gjetur më pas e djegur në Çekres të Tiranës, sipas Tonir Vocaj, drejtorit të policisë së Tiranës, kamerat e sigurisë kanë filmuar ngjarjen. Dhe të tjera në vijim ftoj të ndiqni. Administrata publike vjen të fryhet teksa për pak hyjmeve në vitin zgjedhor. Pagat joshin shumë edhe numri e tyre që punojnë në ministri apo drejtori ka arritur mbi 86.000. Pjesa më e madhe e tyre janë në punës të thjeshtë, por edhe drejtues në kategori të ulta apo edhe të mesme. Kongresi Elbasanit 115 vite më parë i arriti që me strysnisë pushtuesve të hapte shkollën normale për përgatitjen e mësuesve të gjuhës shqipe, ndërsa sot, edhe pse pushtues nuk ka, globalizimi po e kërcënon shqipen. Një gënjeshtër të poshtër e ka quajtur zëvendës kryeministri serb Aleksandar Vulin lajmin nga Rusia se Beogradi do t'ia dorëzoj Francës dhe më pas Ukrainës avionët sovjetik të luftës MiG-29. Si pas Vulin, këto zëra synojnë prishin e takimit me Putin duke u zotuar se nuk do e trahtojnë kurrë Rusinë. Raportimet e fundit nga Ukraina flasin për një sulm me raketa ruse në qytetin e Poltavës, ku ka mbetur të vrarë 41 persona. Presidenti i Ukrainës Zelenski thotë se 180 të tjerë u plagosën. Të dhënat e para thonë se dy raketa kanë goditur një institucion arsimor dhe një spital. Përshëndetje të gjithëve, vazhdojmë së bashku këtë transmetim të drejtë për drejtë si çdo pasdite në ekranin e A2CNN. Unë jam Bruna Çifliku dhe do ta nisim me ngjarjen e rëndë që ka ndodhur mes ditën e sotme në kryeqytet, konkretisht në zonën e Don Boskos, ku sipas një atentati janë plagosur dy persona. Për më shumë detaje do të lidhem me gazetarin Julian Kasapi. Julian, të përshëndes, si ka ndodhur ngjarja, cila ka qenë dinamika e saj? Po, Bruna, faktikisht ngjarja ka përfunduar me dy personat plagosur. Bëhet fjalë për 45 vjeçarin Kastriote Lezaj dhe 23 vjeçarin Ronaldo Metushi, të cilët janë transportuar në spitalin e traumës. Sipas drejtorit të policisë, ka qenë një automjet i cili ka përshkuar pikërisht rrugë deri në përfundim të saj tek lokali fajon ku më pas janë qelluar nga brenda automjetit dy persona, të cilët kanë qenë duke pirë kafe me njëri tjetrin. Drejtori i policisë së Tiranës tha se ende nuk është përsaktuar se kujt ose kujt do i qelloi nëpërmjet këtij atentati, por të dy personat kanë mbetur plagosur me plagë në këmbë po dhe në pjesën e duarve. Më pas policia ka ndjekur kamerat e sigurisë, nuk ka mundur të shquajë autorët, po bëhet fjalë për tre persona, të cilët janë larguar dhe në fshatin Çekres në dalje të Tiranës kanë ndjekur automjetin aty ku dhe policia ka shkuar në ngjarje. Sipas drejtorit policisë së Tiranës, është gjetur një armë automatike, por që ende nuk është përsaktuar se me cilën, nëse bëhet fjalë për të njëjtën armë që janë qelluar dhe dy persona të cilët janë plagosur. Një herësh Tonin Voca i tha se targat korrespondojnë të një automjeti i cili nuk rezulton i vjedhur, por të paktën nga shasia e automjetit i cili është gjetur i djegur, të paktën sipas drejtorit policisë së Tiranës, bëhet fjalë për targa dhe shasia nuk korrespondojnë. Megjithatë, ende nuk është bërë ditur nëse kemi të bëjmë me targa të vjetura. Komisariati numër 5 nga ana tjetër ka nisur hetime sa i përket përgjetur dhe pronarin e targave për ta marrë në pyetje dhe deri më tani policia e Tiranës ka vetëm tre persona, dy prej cilëve dyshohet kanë qelluar nga brenda automjetit lëvizje dhe më pas janë larguar në drejtim të Çekrezës aty dhe ku kanë ndjegur makinën e tyre. Julian, për sa i përket dy personave të plagosur, çfarë dihet? Okej, është zbuluar dihet kush janë, identiteti tyre, por a janë persona me precedencë penal?
Drejtori i policisë të Tiranës faktikisht u tregua i rezervuar, megjithatë ai tha se bëhet fjalë për precedent penal, të paktën për njërin prej tyre. Ne kemi mësuar se ka precedent penal Kastriot Eleza, i 46 vjeçari, ka precedent penal në fushën e narkotikëve, ndaj dhe dyshohet se atentati mund të jetë bërë pikërisht ndaj tij, por ai ka marrë plumba në drejtim të këmbëve, ndërsa 22 vjeçari në drejtim të trupit. Ndaj për policinë ka qenë pak sa e vështirë, por që deri në këto momente dyshohet se Eleza i ka qenë shënjesër atentatit e atentatorëve të cilët më pas dogjën automjet. Ka vetëm një makinë, një tip Golf, e cila është gjetur në Çekres, ka edhe një armë automatike, por që ende deri më tani janë gjetur 7 gzoja në vend ngjarje në vendin ku ata kanë qenë të ulur, pra të dy personat të cilët janë plagosur kanë qenë të ulur duke konsumuar kafe bashk, janë qelluar, është qelluar 7 herë në drejtim tyre, megjithatë policia ende nuk ka përcaktuar nëse bëhet fjalë për armën automatike që është gjetur në brendësitë automjetit apo nëse ka pasur edhe një armë tjetër që është qelluar në drejtim të 45 vjeçarit, por dhe Ronaldo Metushit, 22 vjeç, i cili ka mbetur i plagosur ndaj dhe është pak e vështirë për të përcaktuar, por dyshohet se bëhet fjalë për një atentat mirëfill ndaj 45 vjeçarit, kjo edhe për shkak të precedenteve të tij të mëparshëm në fushën e narkotikëve. Po, automjeti që po shihni, automjeti djegur, është automjeti që dyshohet se është përdorur nga atentatorët dhe është gjetur në Çekres të Tiranës. Është automjeti, po është. Është auto. Është automjeti me të cilin dyshohet se janë larguar autorët e kanë ndjekur në hyrje aty ku ndaj Tirana me Pushkryen. Është një zonë e cila përdoret mjaft shpesh nga grupet kriminale, ku nuk është vetëm ky automjet, por ka pasur edhe automjete tjera djegura pikërisht në atë zonë. Megjithatë policia ende nuk ka mundur të dallojë apo të shuajë asnjërin prej tre atentatorëve. Bëhet fjalë për për drejtuesin e automjetit dhe dy persona të cilët dyshohet se kanë qelluar nga pjesa pas në automjetit. Drejtori i policisë tha se dyshojmë se mund të jenë të maskuar, por ajo që dihet është se ka kamera sigurie. Policia i ka ndjekur deri në territorin e komisariatit nr. 5 në zonën e Kamzës dhe deri kur kanë dalë, ndaj dhe është bërë e mundur identifikimi i targës, por që nuk korrespondon me shasinë e automjetit, ndaj dhe do të merret në pyetje personit i cili i korrespondoi dhe është në kanë prosi këto targa. Edhe diçka e fundit, Julian, 7 gëzhoja të derdhur ndaj këtyre dy personave të cilët po konsumonin kafe, nuk është e qartë se cili ka qenë objektivi mes këtyre dy personave të plagosur. Megjithatë, rreth tyre në këtë lokal ka patur afër qytetar të tjerë të cilëve u është rrezikuar jeta dhe kanë shpëtuar në fjet perit. Në zonë është vetëm një biznes tjetër, një biznes i cili ndodhet fare pranë ose ngjitur me lokalin, por që të dy personat kanë qenë në pjesën e jashtme, në pjesën e verandës lokalit dhe me sa duket kanë qenë të vetëm. Ato me sa duket janë edhe ndjekur nga atentatorët, por ka pasur persona tjerë në brendësitë lokalit që fatmirësisht nuk i kanë prekur plumbat, pasi bëhet fjalë për 7 gzoja, 7 plumbat, të cilat janë derdhur në drejtim të Elezait dhe Metushit, por që fatmirësisht paktën sipas policisë, por edhe spitalit të traumës, të dy janë jashtë rrezikut për jetën. Ilja Kasapi, falenderoj shumë për gjitha detajet që na përcolle lidhur me këtë ngjarje të rëndë që ka truditur sot kryeqytetin, ku dy persona kanë mbetur të plagosur në një atentat që ka ndodhur në zonën e Don Boskos në kryeqytet. Cilësia e ujrave larës të plazheve në vend është përkejsuar në vitin 2023 në raportin vjetor. Agjencia Kombëtare Mjedisit bën të ditur se ujrat me cilësi të shkëlqyer janë përgjysmuar, teksa janë trefishuar ato me cilësi të keqe. Plazhi Durrësit rezulton me përqindjen më të lartë bakteriale, ndërsa 100% cilësi të shkëlqyer përgjithsisht janë plazhet në jug të vendit. Agjencia Kombëtare e Mjedisit ka publikuar hartën e plazheve të bregdetit shqiptar, duke i vlerësuar ato sipas cilësisë së tyre. Në raportin vjetor të 2023-shit sa i përket ujrave bregdetar, është kryer monitorimi në 123 stacione, para sezonit të larjes dhe pas sezonit, të cilat përfshin zonat bregdetare si Durrës, Vlorë, Sarandë, Shëngjin, Velipoj, Dërmi, Himar, Bosh, Lukov, Ksamil dhe Zvërnec, duke i klasifikuar nga ata me cilësi të shkëlqyer deri tek plazhet të cilat duhen marrë masa të menjëhershme. Nga harta e publikuar mbi monitorimin e plazheve në 123 stacione, bie në sy fakti se janë 34 plazhe me cilësi shumë të mirë, 40 me cilësi të mirë, 15 cilësi e mjaftueshme, por edhe 34 me cilësi të keqe.
Ajo çfarë vjet re është se ujërat e plazheve nga viti në vit janë përkeisuar edhe në ato zona, të cilat kanë mbajtur kampionin ndër vite. Plazhet me ujëra larse të cilësisë së shkëlqyer janë përgjysmuar në 2023-in, ndërsa janë trefishuar ata të cilësisë së keqe. Por cilat plazhe janë të rrezikshme për tu larë dhe cilat ujëra mund t'i frekuentojnë pa problem? Ujërat larës në zonën e Durrësit kanë dhe përkeisimin më të lartë. Plazhet e Durrësit për vitin 2023 sipas rezultateve bakteriologjike vlerësohen të kategorisë së cilësisë së mirë në 7 pika monitorimi, të kategorisë së mjaftueshme për 3 pika monitorimi dhe të cilësisë së keqe në 11 pika monitorimi. Pra ngjirit të lalësit vetëm 40% e urave janë të cilësisë së shkëlqyer, ndërsa në 55.5% të plazheve janë të cilësisë së keqe, në Pogradec 50% e urave larës janë të cilësisë së keqe. Shëngjini në 5 zona të monitoruar rezultuan 3 me cilësi të keqe. Në Tale ujrat janë të cilësisë së mirë dhe të mjaftueshme. Në plazhin e Qerretit dhe Spilles ujrat janë 100% të cilësisë së keqe, për të cilat duhen marrë masa të menjëhershme. Ndalur në plazhin e Semanit, Divjakës dhe Darzezës ujrat janë kryesisht të cilësisë së mirë dhe të shkëlqyer dhe 14% të tyre të cilësisë së mjaftueshme. Zonat me cilësinë më të lartë të ujrave larës janë kryesisht në jug të vendit, duke përfshirë plazhin e Zvërnecit, Palasës, Jalës, Livadës, Qeparojit, Borshit, Lukovës dhe pjesërisht Timara dhe Ksamili. Faktori kryesor i ndotjes ujrave bregdetar të larjes mbeten shkarkimet e ujrave urbane të patrajtuara në ujrat pritse bregdetare në mënyrë direkte dhe indirekte, të cilat shkaktojnë ndotje të këtyre ujrave. Agjencia Kombëtare e Mjedisit thekson se në të gjithë Shqipërinë krahasuar me një vit më parë, ujrat kanë ulur cilësinë e tyre, teksa këshillon marrjen e masave të menjëhershme për zonat me rrezikshmëri të lartë bakteriale. Sezoni turistik i verës është drejt fundit dhe ka nisur tashmë dhe bilancet e para përsa i përket numrit të turistëve, vendikimit në ekonomi, bizneset e sektorit të shërbimeve, bare dhe restorantet janë ato që janë shprehur më të pakënaqura. Kryeministri Edi Rama në një postim të tij tha se është shtuar me 200% numri i pasagjerëve, por sektori i shërbimeve flet për turistë që vinë me bukë me vete. Do të flasim për këtë me kreun e shoqatës së bujtinave dhe restoranteve, zotin Kujtim Dervishi. Mirëserdhë zoti Dervishi, faleminderit shumë që jeni na dy CNN për të zhvilluar me këtë bisedë së bashku. Mirë ju vëjë me pjesën e misionit tuaj. Sezoni turistik tradicional e themi ka përfunduar, vera ka përfunduar, kemi hyrë në stinën e vjeshtës, megjithëse shtatorit paktën 15 ditësh i parë rezulton gjithmonë i ngrohtë, kështu që edhe plazhet vazhdojnë të jenë të mbushura dhe këtë e kemi ndjekur edhe përmes materialeve që ne përcjellim çdo ditë zoti Dervishi. Kryeministri Edi Rama një ditë më parë është shprehur mjaft i kënaqur me numrin e turistëve. Ju si do të cilësonit nga të dhënat që ju dispononi, përveç atyre të kryeministrit? Shiko, për hirë vërtet, kjo sezon turistik pati goxha rritje, edhe kjo përveç fjales kryeministrit, edhe ajo zonja e bashkimit Evropian, kjo... Ursula von der Leyen e kanë kërë? Ursula, po, okay, Ursula e përmendi pikërisht, do të në Shqiprin që ka një rritje, do të në të fluksit turistëve që kanë vizituar Shqiprin, do të nisë nga aeroporti, po sigurisht edhe në funksion të gjithë akomodimit të turistëve në Shqipëri. Unë do të thoja këta që muaj korrik, ndoshta, ose mund të themi që nga fillimi i qershorit, përveç që ishte edhe kampionati evropian i futbollit që ndikoi pak në tërheqjen e në rendin e turistëve, por pati edhe një, po të them, u bë virale kjo puna e çmimeve për sa i përket hoteleve dhe shezlonave, domethënë thonë se në Shqipëri, edhe kjo pati një ndikim për sa i përket uljes të numrit turistëve. Po neve që përfaqësojmë bujtinat, restorantet, sigurisht si vjet pati një rritje çmimesh edhe ndoshta deri diku ishte e pranueshme për arsye sepse janë rritur rrogat, janë rritur shpenzimet, janë rritur produktet edhe për shkak të luftës, domethënë gjithë Evropa e ka ndjerë domethënë këtë rritje çmime dhe Shqipëria sigurisht. Nëse vizitohet Shqipëria, vizitohet për tre arsye, vizitohet për mikpritjen, vizitohet për produktin e mirë që kemi neve, edhe njëkohësisht edhe për çmimet. Rritja e çmimeve mos u ndikua edhe nga deklarata e vjetshme e kryeministrit Edi Rama kur tha se do të presin vitin e ardhshëm 14 milion turistë dhe ndoshta kjo bëri që baret, restorantet, hotelierët të rrisin çmimet, po që më pas u kthye në bumerang diçka tjetër. Po sigurisht thash kjo e dëmtoi në një farë mënyre, por gjithsesi vërtet pati turist, po nuk ishin turistat nivelit, do të thënë elitar që të konsumojnë produkte.
qoftë në biznesin tim ose në ato kontakte që kemi neve në bujtinë në më këto, konsumi ka qenë shumë i ulët për sa i përket turistave. Në më qenë se e thadë, ne në fakt e kishim një material një ditë më parë, e cila e shpjegonte me detaj që turistët e huaj konsumojnë ose marrin bukë me vete, edhe në restorante kur ulen. Tani, e keni parë diçka të tillë, zoti Dervishi, dhe ndodhë rëndom kjo? Apo janë turistë të caktuar, nuk e di, nga shtetet caktuara që kanë si praktik? Sigur, neve kemi thash plot ankesa përse për këtë tyre që vinë me produkte, me ushqime me vete. Sigurisht ka hotele cilësore që nuk të pranojnë këto, por ka hotele të nivelit mesatar, cilët i pranojnë turistët për pa e ditur që un nëse do të theksoja që këto turistat i vinë nga këto vendet arabe, këto vinë gjithë me produkte me vete. Nëse vinë një familje për 4 personash, vinë me 6 valiçe. Ti nuk jenë gjenet të kontrolosh të shikosh, do vetëm që nga që i silë bukingu, më e marrë shemë dhe biznes dimu, nuk i pranoj, do të ato se kanë ardhe me shalqin me vete, do të hapën mes dhomës, do të janë që gjërë që janë papra mështë. E si dhe shalqin me vete? Shalqin me vete, pa. Kjo e kam të filmuar, kam fotografuar. Kështu që kjo besoj që nuk është gjë e mirë, kuptohet, edhe si vetë ne do të bëjmë analizat tona, kuptohet, edhe në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit me gjithë agjencitë turistike, me Unionin Turistik, ne bëjmë pjesë që për të nxjerrur këto gabime, që ato që janë probleme janë tonat, për të rreshtuar me turizmin elitar të vendeve përreth. Në fakt Shqipërisë gjatë gjithë këtyre pak të viteve të fundit i është bërë një reklam goxha e mirë, Shqipëria, Maldivet e Europës, etj. Dhe kjo ka ndikuar që dhe të shtohet numri i turistëve dhe të rriten dhe çmimet. Por kjo, e tham dhe pak më herë dhe ju e pranuat zoti Dervishi, është kryer në bumerang për hotelierët shqiptar, për sipërmarrësit shqiptar, sepse në një farë mënyrë u largua turisti vendas. Shqiptarët, duke parë që çmimet janë rritur, kanë zgjedhur plazhet jashtë Shqipërisë. Ka ndikuar kjo dhe në fund fundit është më e rëndësishme të mbajmë turistin vendas? Unë nuk dua që të zhvlerësoj turizmin shqiptar, por unë isha vetë në fqinë jonë në Greqi. Kuptohet, ato e kanë një traditë turistike për shumë vitesh, janë më përpara nesh, kuptohet, por po të veshre përveç shërbimit në përsa i përket akomodimit dhe hoteleve që kemi neve, produkteve që kemi neve, neve i tekalojmë ato të me shifra. Greku nuk është ajo... Produkte në të shkuptim? Nuk është ajo Greqi, dhe përthën që ka qenë më parë përsa i përket ushqimeve, përsa i përket hoteleve, kanë fillu të vjetrohen hotelet, nësë Shqipëria, jugu Shqipëris, dhe përthën është ajo që thatë juve që hynë vërtet ka ato, ka ajo turizm elitar, edhe kështu që neve duhet të përshtasim shërbimin, dhe përthën me lojnë hotelit, lojnë akomodimit. Sigurisht, ka dhe hotele që janë me 2-3 yje, cilët nuk i ofrojnë ato komoditetet, dhe ato të kënë shmime të ullëta. Ama, një hotel që është me standarte, sigurisht që do të ketë një pagesë, do të ketë një shmime të përthën të. Para ma, duhet i përgjithë dhe shërbimin atë i atjese. A kam munguar turisti nga Kosova këtë vit? Jo, nuk kam munguar. Jo, turisti nga Kosova nuk kam munguar, sigurisht, unë kam thonë dhe në studion të uaj në fillim të sezonet turistikë, Greqia ka bërë një politikë të bëthënë të përsa i përket për të thithur turistët kosovarë. I arriti, i ka thithur? I arriti dhe i diku, për arsye, sepse ta që u krejoj mundësira me çmime preferenciale, për të thithur Kosovën, drejtim Selanikut, drejtim Greqisë. Edhe sigurisht ato marrë vizave kishë një kuriozitet për shkuar te njerëzit e tyre për vizituar vende të tjera të Evropës, kuptohet, por gjithsesi turizmi kosovar duke neve është një aset i madh. Zoti Dervishi, me qënë se ju drejtoni dhe shoqatën e restoranteve dhe njihni shumë mirë punën, menaxhimin, se si funksionojnë, çmimet e tjere tjere. Tani, përveç hoteleve për cilat ne për para se të rezervojmë një dhomë pyesim për çmimet, por gjatë këtyre muajve të pak edhe në rrjete sociale bëhen virale, këto janë qytetarë shqiptarë të cilët ulen në restorantët të ndryshme buzdetit dhe nxjerrin ato shifrat e kripura, le themi, në faturë. Përse ndodh diçka e tillë? Do të thënë, ose si mund të kontrollohet diçka e tillë? Si mund të shmanget diçka e tillë? Sepse kjo është në dëm në fund fundit të biznesit. Nëse dikush ulet aty dhe çmimet janë shumë të larta nga ajo që i ofrohet në tavolinë, nuk shkojnë më. Pra çfarë duhet bërë në këtë drejtim? Si mund të rregullohet kjo? Këtu ka vend për diskutuar, por e thash se më parë këtu duhet që shërbimi të jetë sa më korrekt për sa i përket. Pastaj çdo hotel, çdo restorant ka menut të tij. Gjithsesi ti përzihet restorantin.
kupton. Nuk mund shkoj kushdo, domethënë në hotel në jug, në pesyje, nuk mund shkoj për shkakun në vijën e parë të sezonave me një komoditet të lartë besoj. Që aty shkon kafe, aty shkon shërbim, shkon gjithçka, domethënë të ketë një çmim me një sezon që mund të jetë në fund të plazhit. Po mi pra dhe te ky me pesë yje çfarë ushqimi ofron ata, sepse mund të gjesh një ushqim shumë të mirë zoti Dervishi dhe besoj ju bini dakord në një restorant të thjeshtë që mund të jetë produkti shumë herë më i mirë se sa ai me pesë yje. Se tani janë ca produkte që nga jashtë Shqipërisë marrin të gjithë, si ai me pesë yje dhe ai restoranti i thjeshtë. Produktet e detit. Tashti atë nuk po ta konfirmoj që marrin gjithë, por unë e thash më parë që produktet shqiptar, domethënë produktet tona ushqimore sigurisht nuk janë domethënë bio 100%, por dallojnë me produktet e gjithë rajonit. A ka abuzime me çmimet në këto hotelet e famshme me pesyje? Shiko, këtu kanë variuar çmimet tash shumë të larta, deri në 300 euro dhoma. Flas për hotelin. Restorantet ka shumë njerëz që nuk e njohin llojin e peshkut për shkakun. Ka shumë njerëz që nuk e njohin llojin e peshkut, dhe porosisin domethënë një peshk i cili ka një kosto, ka një çmim, peshku freskët është, domethënë peshku i egër ka një çmim tjetër dhe peshku i rezervat ka një çmim tjetër. E ndoshta këtu kanë qenë ato problemet që njerëzit janë atakuar për sa i përket çmimeve. Edhe ka pasë, përmendet edhe kryeministri asaj vutëre juve kur ishte në Vlorë, që tha ju thëmë gjoksin me groptë me se do mbuloni me se mbyllni thamë këto çmime. Si vetë ka shumë probleme, thash, që neve do analizojmë të më hap pas hapi, qoftë me antarësinë e shoqatës, qoftë me takime që do bëjmë me Ministrinë e Turizmit, me gjithë me ekspertët, që të eliminojmë këto, edhe të mundohemi që edhe ta përzjedhim pak turistët. Për shumë problemet, çfarë do të evidentonit ju? Ndër problemet kryesore, në mënyrë që të shmangen? Ne flasim mirë për shërbimin, që është aja, është e para shërbimi, sjellja, kulturat e shërbimit, produktet dhe bëthën që tjenë, se të ato menu tjenë sa më të sakta, tjenë sa më të sakta, për të qartësuar njërëzit, dhe në 2-3 gjutë huja tjenë, dhe përparësit hujve që të kemë mundësit të përzjedhin, dhe kemë mundësit të shikojnë, kemë mundësit të ambientohen të me produktit, e pastaj edhe për çmimet sigurisht të diskutojmë. A mund të bëhet një rregullator për çmimet? Si mund të rregullohet, domethënë se kjo është pyetja kryesore që kemi. Ai peshku i egër që është në një restorant luksoz me një çmim arramendës, sa ndryshim ka nga ky peshku i egër që shitet në një restorant të thjeshtë, që ka një shije shumë të mirë dhe një çmim relativisht më të ulët. Shikoj, jo më larg se dje, isha në Karpën Kavajës, edhe në një restorant i nivelit, po të them, i ulët ishte, shumë i ulët. Edhe 3 veta 150.000 lekë. Është shumë, me një shishe verë, dhe përthënë një shishe verë, dhe përthënë është shumë lekë, me ndojën për atë loj kategori e plajë, që s'ke asë një loj kushti. Në krish, për këto e ka fjallë, pra që farë mund të bëhe në rase në... Debatova jo për çmimin, po debatova në përgjithësi, edhe i furë në emër të shoqatës, si duhet të është që të... Se ishte lokali vetëm bosh, vetëm neve ishë, këto, se fundi sezonit, që ta kesh lokalin, dhe më të punosh, dhe sigurisht do të kesh çmime, do të kesh shërbim, do të kesh kultur shërbimi. Nuk është qëtëson kjo biznesin fakti që ka gjithë një më pak njerës klient? Shiko, disa standarde, mendoj unë, nuk e di unë të rahedhë si ide, do të shikoj dhe qeveria. Kur ty t'jep një pjesë të rërës plajit aty, do të ketë disa saksone, do të ketë disa regula, vendosa regula, sa do të jetë nga vija bregdetar, nga deti të lartë, të ketë mosi njerëz të shëtisin të bregut detit, kupton? Do vesh shezllonin në buzë të detit, mos kalojnë njerëzit aty. Edhe këto çmime, mendoj që duhet të ketë një kontroll nga shteti. Bën kontroll nga shteti. Si? Si mund të kontrollojë shteti? Domethënë tani që ta bëj dhe që t'ia kërkojmë le të themi dhe shtesi, sepse shteti thot fund fundit të vendos biznesi. Domethënë si? Dakor, pra thash ne një shoqëri e lirë dhe çmimet domethënë janë në varësi të tregut. I vendosin vetë, do të thonë, biznesin private. Po gjithsesi shteti ka mekanizmet e veta që edhe mund të ushtrojë kontroll, sepse që të jemi realist, duhet që po të vesh re këto 2 vitet e fundit për sa i përket kontrollit tatimore, domethënë kanë qenë neglizhente për sa i përket biznesit, nuk e kanë bezdisur biznesin kuptimin e kësaj. Domethënë kanë pas hapësira biznesit që edhe të punojnë pak lirshëm, por sigurisht do të fitojnë, por ama dhe shteti do të marrë ato taksat e veta. Edhe mendoj që ka ardhë koha që gjithë ndërgjegjësohen, domethënë për sa i përket këtyre çmimeve, se nuk mund të vesh një çmim një pjatë siç thatë ju tash një drekë 300 euro, domethënë një familje, aty është shumë lek, kuptohet. Ka edhe në gjithë botën ka domethënë hotele të shtrenjta, ka restorante të shtrenjta, njerëzit përzihen ku kanë një sebet, kanë një event, por në një plazh që ai e bën llogarinë domethënë për 5 ditë ose 10 ditë sa do rri atje, ka një farkosto që do të jetë përballueshme domethënë qytetarët.
sa i mungon Shqipëris turisti elitar, në mënyrë që kur të vi vitin tjetër, të mos jetë me bukë me vete, dhe me shalqi, që e ka marrë nga vendi vetë, që e ka sjellë nga vendi vetë. Shiko, unë duke të sigur, po i... Jo, ne themi me shaka, po kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Sa gjëra duhen thënë ashtu siç janë. Para 10 ditëve erdhën në hotel tek unë disa nga këto arabët, siç thash, profesora, kështu. Merdhi një shqiptar që shoqëronte, me masi i akomoduam me tjerë atyra. Po të shikoje të nesmën, të dhomën, do të thonë nuk të besoje, do të thonë nuk të besoj që kanë qenë ato. Po të shikoje, do të thonë njerëz korrekt, njerëz dukeshin kështu, e kishin bërë dhomën, është natyra tyre, natyra tyre për të konsumuar kështu. Por unë gjithsesi i mshoj kësaj, turizmi jon elitar duhet synoj rreth pa shërbimin, në shumë vende mungon shërbimi, sepse ka shumë pak stafe, nuk përballohen, qoftë nga menaxherët, qoftë kuzhinierët, qoftë kamarerët, nuk gjen dot një sanitar. Kjo është për shkak të mungesës të njerëzve, le të themi. Po mungesë njerëzve, nuk gjen dot një sanitar, domethënë kanë filluar të marrin domethënë nga jashtë, nga këto vendet aziatike. Por gjithsesi nuk është duhet ndërgjegjësohen njerëzit vet, që shqiptarët duhet të dalin për zot sa i punë. Një miku im ka një hotel në Himar, e merr pasuesin nga këtu e çon të punojë në Himar për të pasuruar hotelin, nuk gjen atë. Po të arrish të kërkoj 1 milion lekë, domethënë një sanitare, nuk më duket normale. Edhe dashë për dashë ka është kostën ka këtë kostë ka klientët do ta paguaj. Kjo që i detyruar të rritë së shmimet. Êshtë një zgjidhje edhe rekrutimi i njerëzve nga jashtë? Me sa kemi kontakte me këto hotelet e mëdhej, që neve bashkëpunojmë kjo unioni turistik, deri diku kanë gjetur një farësi dhe të hotelet e mëdhej me këto, se ato akomodohen. Nësa hotelet e vegjel dhe restorantet, to nuk është një praktikë, dhe thënë që ka qenë e sukseshme. Ose më theme që një dje kanë përdorur Shqipërinë si trampolin. Sa përshtaten në djenin tuaj dhe nga kontakte, nga eksperiencat që keni dëgjuar me kolegët, sa përshtaten këta të huajt? Sa përshtaten? Përshtaten në Shqipëri, me gjuhën, po, me mjedisin, filluar, me... Thash, këto me që janë, dhe thënë që nuk janë, se përsh në vijën e parë të shërbimit, këto që punojnë në sanitare, këto që punojnë për kuzhina brënda, janë përshtatur dhe diku, edhe këto hotelet e mëdhej, dhe janë mjaftë knaqër për këtyre, ato ka një disiplinë për hirë vërtetës, po t'i veshre, ka një disiplinë, sepse jo pse kanë të shtrojnë më mirë në punë se sa shqiptarët. Shtrojnë më mirë në punë. Ato nuk përdorin telefon në orar të punës, siç përdorin stafet shqiptare, që do të gjithë kanë telefonin në dorë, qoftë sektori i kuzhinës, qoftë kamarierëve këtyre, kështu që kjo. Po ti është në Gjermani vërtet merr çik rrugë më të madhe atje, po atje nuk mund të përdorësh telefonin. Është këtu që neve është problemi më madh. Në vijat përgjithshme, megjithëse bilanci ende nuk është bërë, kaloi dhe shtatori, në fund bëhet një bilanc përfundimtar se si ka qenë ky vit turistik, më i mirë apo jo, po të krahasohet me vitin e kaluar. Me të dhënat që ju dispononi, zoti Dervishi, një vit turistik i mirë apo mund të themë këto bëhen për sa e njoh unë turizmin kryesisht të bujtinave dhe të restoranteve, kryesisht veriu i Shqipërisë ka qenë mjaft i suksesshëm. Veriu i Shqipërisë, do të thënë, ka pasur si vjet dy fishim të turistave, janë shtuar sigurisht edhe njësit akomoduse, janë shtuar, po ndërkohë edhe produkte, si shtashun, Shqipëria, unë mendoj të vëdhen që është mjaft e sukses me këtë vit, përveç disa defekte që thashit të analizohen hap pas hapi, e neve të arrim ato standardit që kërkon bashkimi Evropian për të bashkuar dhe të trendit Evropian të turizmit. Bujtina dhe restorantet në veri, përse po e ruajnë këtë traditën e mirë ose nuk kanë patur probleme me rënjen e uljet të turistëve? Kjo lidhet me ushqimin e mirë që ofrojnë, me çmimet, jo ushqimin e mirë. Me abuzime. Në radhë të parë është, mund të themi që i ofrohet me Zvicrën për sa i përket veriut të Shqipërisë, duke mos lënë edhe qytetet e tjera kuptohet që kanë bujtina turistike, por veriu ofron klimën, ofron... Ashtë natyra, dhe akorda të... Ashtë natyra, sigurisht, dhe ka farë produktet, po paka shumë edhe qeveria i ka, dhe bëdhe kanë ndjeku me infrastrukturë, me rrugë, me energi elektrike, me këto, dhe kjo ka bërë që ato tjenë, se tërsh tjenë në treg për momentin, ka thash gogja rritje, si vjetë ndërtuan gogja bujtina në veri, qoftë në Theth, qoftë në Valbon, por gjithsesi prapë edhe ato kanë probleme me stafet, por kanë angazhuar njerëz të tyre, domethënë familjes, fëmijë, domethënë sa quhet shkelja rregulli kanë marrë fëmijë të moshave të vogla kanë punuar nëpër familjet e tyre. Shikoj, huaj duan ta prekin produktin. Po. Duan ta prekin kur e shohin ato domatën, kastravezën, kur shohin diçka ashtu ta prekin me dorën e tyre, ajo nuk është problemi se dhe nuk ka abuzime me çmimet. Nuk besoj. Veriu jo. Vetëm që
thuaj duke neve kërkojnë vetëm produkt shqiptar, domethënë. Unë nuk janë ashkaloj produktet e huaja, kuptohet se neve djathin parmigjan nuk e prodhojmë dot neve, kuptohet apo. Por edhe shumë gjëra tjera që do balsamike nuk e bëjmë dot neve. Edhe kështu që ato duan produkte shqiptare, duan produkte gjëra. Dhe në veri e gjejnë nëse do të krahasohet me jugun, që është më e vështirë. Me ne ndryshim të vogël, po sigurisht veriu është shumë mirë për sa i përket këtyre. Turist nga cilat vende vizitorojnë kryesisht? Shiko, si vjet kanë ardhur, edhe nga vende nordike kanë ardhur gjerman, italian pa fund, kuptohet si vjet kanë qenë. Edhe në jug ka pasur shumë italian. Në jug ka pasur shumë italian, po, po edhe në veri ka pasur goxha, edhe në zonë malore ka pasur italian, kanë ardhur nga Finlanda, kanë ardhur, nuk i përcaktoj dot në përqindje, po shumica e turistëve do vinë nga Evropa, nga gjithë Evropa, po kanë ardhur edhe jashtë Evropës. Nga Kanadaja shumë. Nga Kanadaja dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga Shtetet e Bashkuara, këtohet apo, nga Shtetet e Bashkuara, përveç turistave edhe mjaft shqiptarë që banojnë atje, do të vizitojnë Shqipërinë, kanë tradicionale për çdo vit, duke pas njerëz të tyre, duke pasur. Edhe risi është, për shembull, se vinë italianët të shëtyruar, vinë shqiptarët të shëtyruar me italianë, i ftojnë miqtë e tyre, ose aty ku punojnë për të treguar Shqipërinë, për të treguar kështu, edhe ato mahnitën, me thënë drejtën, çuditën. Si është e mundur, thonë, ky vend kaq i bukur, kaq i mirë, dhe ju keni ardhur dhe punoni tek neve. Po duke e llogaritur që para viteve 90 ose mbas viteve 90 se kështu ishte diçka që prandaj kështu shpjegohet sepse Shqipëria ka ndryshuar në fakt, gjithsesi natyrën e kemi këtë, na ka fal Zoti, natyra ka qenë e njëjtë, por nuk kanë, ndoshta ka patur probleme me rrugët, bujtinat janë ndërtuar vit pas viti, kështu që gjithçka lidhet pikrisht me këtë fakt. Po infrastruktura është aja, përse sigurisht duan kohën e vet, po prapse prap janë bërë goxha, ndoshta keni kaluar në këtë rrugën e Thumanës, është bërë një mrekulli, domethënë për këto kosovarë që vinë. Aty që neve e vlerësojnë shumë, është vërtet. Sigurisht do të lidhet me Shkodën, do të lidhet me Malnezi, do të lidhet me Greqinë. Unë po ju them këtë, isha në Greqi, për dje kam ardhur, këtë nga zona e Çamërisë tonë. Edhe kur kalova në kufirin tonë, dogana jonë është bërë model. Dogana atyre ka metur si e rënuar, si ka qenë e jona mas viteve 90. Edhe dogana jonë. Sa del në doganën tonë, të shikosh infrastrukturë, të shikosh rrugën të vizuar, dhe në Saran, të përthonë të çuditësh. Çuditësh. Edhe për këtë mund të ketë nosa e qikë gjelosi nga fëqinjë të tamë, sa i përket Shqipërinë, se po hecën me këto hapa. Sot i dërvishëm ju falenderoj shumë që ishit na dy CNN për zhvilluar këtë bisedë së bashku. Unë falenderoj juve edhe është kënaqësi që ishit pjesë e këtij emisioni edhe që i jepni mjaft rëndësi turizmit të Shqipërisë. Faleminderit. Është një ndër prioritetet. Faleminderit. Vetëm në harkun e 8 muajve në administratën publike qendrore janë shtuar 800 punonjës. Pjesa më e madhe janë punës të thjeshtë, ndjekur nga drejtuesit e kategorisë ulët dhe ata të mesëm. Kjo në një kohë që pas digitalizimit, qeveria ka shpallur si objektiv përfshirjen e inteligjencës artificiale në ofrimin e shërbimeve publike. Administrata publike vijon të fryhet me zgjedhjet parlamentare të vitit të ardhshëm në Prag dhe pagat që po joshin më shumë, numri atyre që punojnë në ministri apo drejtori ka arritur në mbi 86.000. Në krahasim me fillim vitin, janë 800 rrogtarë më shumë në administratën publike qendrore. Historia e të punëtorëve në administratën e shtetit, unë shumë herë them, është për ata individë të cilët kanë patur dëshirën për të rritur në karrierën e tyre dhe individë të cilët janë tembel. Për arsye të komoditetit që të ofron administrata e shtetit dhe pa mundësim për të zhvendosur ose për të lëvizur nga vendi punës. Dhe shumë herë, një pjesë e mirë e punonjësve në administratën e shtetit janë punësuar si militantë të partive X apo Y politike. Bazuar te historiku i vendimeve, pjesa më e madhe atyre që janë punësuar këtë vit janë në punës të thjeshtë, ndjekur nga drejtuesit e kategorisë ulët dhe ata të mesme. Ndërkohë, ka pak punësime në nivelet e larta dhe këtë hezitim, ekspertë të tregut të punës e lidhin me hetimet e prokurorisë së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ne dimë shumë mirë që në spak, përveç figurave publike politike, janë thirrur në vazhdim zinxhir të gjitha ata të cilët kam punuar me ata individë të cilët momentalisht janë në vështirësi apo janë në studim të gjithë veprimtarisë dhe pozicioneve ekonomike që mund të kenë patur në një institucion. Në total, me gjithë bashkitë, administrata publike shqiptare përbëhet nga mbi 184.000 punonjës. Këtë vit, shpenzimet për të paguar rrogat e tyre janë planifikuar në masën 119.7 miliard lek.
Kjo shifër është sa 5% e gjithë prodhimit të brendshëm bruto të Shqipërisë në një vit. Kjo në një kohë që pas digitalizimit, qeveria ka shpallur si objektiv përfshirjen e inteligjencës artificiale në ofrimin e shërbimeve publike. Banka e Shqipërisë ka shtrënguar më tej rregullat për institucionet financiare, jo banka dhe shoqëritë e kursim kredis. Kjo mund të sjellë fundin e kredive të shpejta në vend, vetëm me kartë identiteti, pa qenë domosdoshmërisht në një punë. Epoka e kredive të shpejta në vend, vetëm me kartë identiteti, pa qenë domosdoshmërisht në një punë, mund të marrë fund së shpejti. Banka e Shqipërisë ka hartuar projekt rregulloren për administrimin e rrezikut operacional nga bankat, institucionet e pagesave dhe ato të parasë elektronike. Me rregulloren e re që pritet të miratohet nga Këshilli Mbikëqyrës në muajt e vjeshtës për të hyrë në fuqi në fillim të vitit të ardhshëm për të dhënë hua, institucionet financiare jo bankat do të duhet të analizojnë më thellësisht aftësinë paguese të atyre që kërkojnë kredi. Fatkeqësisht duhet të themi që vetëm Shqipëri, por në gjithë botën ndodh njëti fenomen. Cili është ky fenomen? Ligjet, kur vendosen dhe rregulloret, nuk vendosen një herë nga parlamenti, ose nga Banka e Shqipërisë, ose nga AMF-ja, por pësohet një krizë, duhet të digjemi që të mësojmë. Bazuar edhe te rekomandimet e kuvendit të përcjella me anë të projekt rezolutës për vlerësimin e veprimtarisë së Bankës së Shqipërisë për vitin 2023, rregulloria e re parashikon që subjekti këtyre ndryshimeve tashmë do të jenë jo vetëm institucionet financiare jo banka, por edhe shoqëritë e kursim kredis dhe unionet e tyre të licencuara nga banka qendrore. Kjo është po veçanërisht problem, sepse mikrokredia, kompanitë e mikrokredive marrin përsipër një risk më të lartë. Pikërisht sepse japin kredi të vogla që nuk kanë një kolateral. Dhe bëhet mjaft e vështirë pagesa e këtyre interesave nëse diçka nuk shkon mirë me biznesin tënd ose me aktivitetin për cilën ti e ke marrë këtë kredi. Bazuar te projekt rezoluta e kuvendit, Banka e Shqipërisë gjithashtu do të analizojë kuadrin rregullator të licencimit të institucioneve financiare jo banka me synim forcimin e mëtejshëm të kushteve për licencimin e tyre. Që në fakt pikërisht sepse është relativisht e re për Shqipërinë, ka qenë dhe relativisht jo fort e rregulluar dhe jo fort në vëmendje të institucioneve rregullvënëse, ta themi kështu. Në maj Banka e Shqipërisë u hoqi licencat duke nxjerr nga tregu dy subjektet financiare jo banka, përkatësisht Shoqëritë Final dhe Mikrokredit Albania për shkak të abuzimeve me dhënien dhe mbledhjen e kredive. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seku zhvilloi një takim me një delegacion nga Agjencia e Vlerësimit Moody's. Në takim u diskutua mbi forcimin e aftësisë së industrisë financiare për të përballuar goditjet e mundshme që vijnë nga ndryshimi klimatik, si dhe rritjen e aftësisë së vendit për të përballur me sulmet e ndryshme kibernetike. Përfaqësues të dy institucioneve vlerësuan se ata theksuan se integrimi më tejshëm i Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe në sistemin evropian të pagesave do të sjellë përfitime të jashtëzakonshme, por edhe një sër sfidash në përmirësimin e politikëbërjes, hartimi dhe zbatimi të kuadrit mbikëqyrës dhe rregullator. Luftë për karrige konsideron Lulzim Basha vendimin e Gazmend Bardhit për t'i spostuar ulse në fund të sallës plenare të parlamentit. Në një konferencë për shtyp me të cilën nisi sezoni politik nuk dha detaj nëse do të krijojë një formacion të ri partiak, por premtoi se demokratët euroatlantik do të marrin pjesë në zgjedhje. Vendimin e Gazmend Bardhit, që i spostoi ulsen duke kaluar në rreshtat e fundit në sallën e seancave plenare të parlamentit, Lulzim Basha e konsideron si luftë për karrige. Edhe në këtë sezon politik, Basha duket se sulmin e ka më shumë të përqendruar brenda partisë sesa jashtë saj. Ata që sot i thon vetes Partia Demokratike përbohen nga dy grupe, grupi i parë është Sali Berisha me të tit, që e bën qartësisht të betejë për ta përdorur Partinë Demokratike si një bunker për të mbrojtur veten e vet. Dhe grupi tjetër është një grup njerëzish të cilët për karrike e nisën dhe për karrike e vazhdojnë, ditën i kapin komplekset e natës, natën pasi vërshon whisky, ngren dolli për fundin biologjik dhe politik të Sali Berishës, ditën bëjnë gjeste servilizmi për t'i, si më thënë, demonstruar besnikëri. Bllokimin e nismave të propozuara prej tij dhe mbështetjet të tij në kuvend e konsideron si marrëveshje mes Ramës dhe Berishës. Premton se do të marrë pjesë në zgjedhje për të shpërbërë atë që ai e quan duopol,
por kur pyetet për mënyrën dhe formën se si do të kërkoj votat e shqiptarëve, nuk jep një përgjigje të qartë. Pse duopoli është i qartë në zgjedhjet e ardhshme, është e qartë që kush voton për Edi Ramën vazhdon mban Sali Berishën kryet opozitës, kush voton për Sali Berishën mban në pushtet Edi Ramën. Në një mënyrë apo një mënyrë tjetër, pra me një formacion të ri politik dhe ose me një aleancë të partive ekzistuese të harkut opozitar euroatlantik, ne do të jemi alternativë e pranishme dhe konkurruese në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Pavarësisht se ish bërë qartë se nuk e duan pranë njerëzit të Sali Berishës, nuk duket ende i bindur që të largohet nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Në këto kushte, gazetarët e pyetën mbi mundësinë e një fraksioni brenda Partisë Demokratike. Të bësh fraksion i Sali Berishës do të thotë bësh fraksion i fraksionit Edi Ramës, dhe kjo s'ka për të ndodhur kurrë. Basha premtoi se tashmë me nisjen e sesionit të ri parlamentar do të luftojë për interesat e euroatlantikëve, duke bërë denoncime publike ndaj qeverisë dhe kallëzime konkrete në SPAK. Një 115 vite më parë, elita politike, intelektuale dhe tregtar Elbasanit të organizua nën trusninë e pushtuesve Kongresin Elbasanit, i cili shënoi dhe një nga momentet kryesore në historinë e gjuhës shqipe. Nga ky kongres u vendos hapja e shkollës normale për përgatitjen e mësuesve të shqipes, por sot gjuha shqipe nuk po rrezikohet nga pushtuesit, por nga globalizmi dhe përkujtimi i këtij kongresi e vuri theksin tek rreziku i sotëm që i ka noset gjuhës shqipe. Kongresi Elbasanit i mbledhur 115 vite më parë përkujtohet edhe sot si një ndër ngjarjet më të rëndësishme në historinë e arsimit dhe kulturës së gjuhës shqipe. Në këtë kongres në shtatorin e vitit 1909 u vendos për hapjen e shkollës normale të Elbasanit, e cila do të përgatiste mësuesit që do të çonin më tepër hapjen dhe pasurimin e gjuhës dhe kulturës shqipe. Por sot më shumë se një shekull më pas, ajo sakrificë e organizatorëve të këtij kongresi duket se po venitet me rrezikun që po i kanoset gjuhës shqipe. Një brez i ri ka një hendek me brezin ton në komunikim. Për shkak se ajo që marrin nga kultura globale sot ka një peshë më të madhe se sa ajo që marrin nga kultura jonë. Shkolla në këtë pikë nuk duhet lënë vetëm, që do të thotë se kultura duhet prodhoj, arti duhet prodhoj, shkrimtarët duhet prodhojnë letërsi të tillë, teatri, kënga duhet prodhojnë atë mënyrë që ajo të jetë gjithnjëherë më shumë e pranishme tek individët. Unë nuk e di nëse qyteti sot do të jetë sërish në gjendje të prodhojë një histori që te i kalon kufit e vet. Për këtë ne kemi nevojë që pasurinë që e kemi nga këta njerëz të përpara 100 viteve ne do ta nxjerrim në pa. Për arsimtarën dhe historianin Julieta Daja, sot pas 115 vitesh krahas përkujtimit të Kongresit të Elbasanit, e rëndësishme është të ruan mësimet e dale nga i kongres për ruajtjen e gjuhës shqipe. Madje Kongresi i Elbasanit do të përkujtohet në shekuj, por e rëndësishme është që ne të përpiqemi të ruajmë mësimet e dala nga ky kongres, në radhë të parë për shkollën dhe për gjuhën shqipe. Për hir të vërtetës, si mësuese prej 40 e ca vjetësh, mund të them që ka një mpakje në të drejtim, ka një rënje. Në base është vetë shoqëria në të cilën jetojmë, por gjithsesi mësuesit intelektualë duhet të bëjnë përpjekje për ta ruajtur gjuhën, se jo dhe për ta pasuruar atë. Ngritja e një muzeu për jetën dhe veprimtarinë e elitave që propozuan dhe organizuan Kongresin e Elbasanit shikohet si hapi i parë i përpjekjeve të shoqërisë tonë për të ruajtur gjuhën shqipe, që tashmë po rrezikohet nga globalizmi dhe jo më nga pushtuesit. Vera nxehtë shënoi rritje të sëmundshmërisë në popullat krahas virozave klasike dhe rritjet urgjencave kardiologjike. Këtë periudhë ishte në qarkullim edhe COVID-19, që rëndoi gjendjen shëndetësore kryesisht të moshuarve, ndërsa pas shumë vitesh u rikthyen e fentanilit. Mushkonja transmetuese së mundes vijojnë të shtën rastet edhe shtrimet në spital. I nxehti pazakonti verës shtoi problemet shëndetësore në popullat. Virozat klasike të sinës së nxehtë këtë vit u raportuan nga çdo grup mosh, ndërsa temperaturat e larta shënuan rritje të urgjencave kryesisht në shërbimin e kardiologjisë dhe të neurologjisë. Për ekspertët e shëndetit publik, karakteristike kësaj vere ishte qarkullimi COVID-19-s, i cili dominoi ndaj virozave të tjera, e në shumë raste edhe në mbivendosje me to. COVID-19 duhet theksoj që ka pasur predominim
kryesisht në grup moshat mbi 65, mbi 60-65 vjeç, dhe ndërkohë kryesisht personat me imunitet të komprometuar dhe të cilët kanë sëmundje bashkëshoqëruese. Instituti i Shëndetit Publik në përkundrit mostrave të testuara në muajin qershor dhe korrik dhe deri në mesin e gushtit, sigurisht ka evidentuar nën variantet të Omikronit, por ende ky nën variant i cili që po bëhet predominues edhe në Itali, nuk është prezent ende në Shqipëri. Pas më shumë se një dekade këtë veru rikthye sëmundja e etheve të Nilit dhe thuajse në të gjithë Europën, ajo transmetohet tek njerëzit nga mushkonjat, të cilat më herët kanë pickuar kafsh dhe shpend të prekura nga ky virus. Pas raportimit të 17 rasteve të para me etheve të Nilit dhe 3 viktimave gjatë muajit korrik, Ministria e Shëndetësisë vendosi të mos raportojë më shifrat e të prekurve për shkak të ndikimit në sezonin turistik. Ndërkohë drejtuesi i SHP-s pohojnë për aty se kemi ende infektime dhe raste të rënda në spital. Shqipëria ka patur rastet e saj edhe të hospitalizuara dhe të humbës së jetës. Normalisht duhet theksohet që rastet kanë qënë të moshës mbi 50 vjeç, mbi 60 vjeç, dhe ndërkohë rastet kanë shfaqur edhe formën më të rëndë neuroinvazive, e cila është forma e cila për fat keq ka çuar dhe në humbjen e jetës së individve apo të pacientëve që janë hospitalizuar. Instituti i Shëndetit Publik i bën thirrje bashkive për të vijuar dezinsektimin ndaj mushkonjave. Mbi 70 raste mësohet se janë konfirmuar deri tani në të gjithë vendin me ethet e Nilit dhe hartës së infektimeve i shtuar Tirana dhe Vlora, krahas Lushnjës, Fierit, Elbasanit dhe Kurbinit. Në fillim të vitit 2025, pritet që pensionistët banues në Tiranë të përfitojnë falas udhëtimin me Urban. Por mes bashkisë dhe operatorëve të transportit në Urban nuk është përcaktuar ende asnjë fond dhe as mënyra se si do ata aplikohet. Nga 1 janari 2025-ës është premtuar se pensionistët në Tiranë do të përfitojnë falas transportin me Urban. Vendimi u bë publik nga Bashkia e Tiranës, por aktualisht nuk janë përcaktuar ende modalitetet se si do të funksionoj apo zbatohet në praktik ky vendim. Kreu i Shoqatës së Transportit Publik Dashnor Mema i thotë se ende nuk është diskutuar asgjë konkrete. I paqartë është fondi, por edhe mënyra se si do të aplikohet. Një mënyrë përfitimi, thotë Memaj, është duke përdorur kartën e pensionit. Vetëm kemi fatin kohor, le të themi të vërtetën se kur do nisë, por se si të funksionojë, do të funksionojë siç është pjesa e studentëve, sepse ne dimë tashmë që ka një numër shumë madh pensionistësh dhe jo të gjithë përdorin transportin publik, por duhet bërë një skentull, një tryezë le të themi, për të parë se kush do të marrë udhëtimin falas, kujt do të takon udhëtimi falas. Falas nuk dihet se sa do të jetë subvencioni, si do të funksionojë dhe për çfarë periudhë do të jetë. Mund të funksionojë siç janë abonet e studentëve që me kartë studenti paisen me abonet dhe përfiton udhëtimin falas. Me këtë nisme janë njohur thuajse pjesa më e madhe e qytetarëve, por jo të gjithë besojnë se kjo do të realizohet. Jam pensionist. Dhe për pensionistët kanë thënë që do jetë falas nga 1 janar. Çu thon, po vetëm me gjestra. Nuk e beson. Se besoj. Disa të moshuar thonë se nuk e përdorin çdo ditë Urbanin, por megjithatë, nëse do të realizohet do të jetë ndihmë për ta. Ai ndajë ka problem shumë se pensionistët po lëvizin. Sonë i ndihmë kush e di çfarë. Duhet nisëm simpatike. Po përveç kësaj le të ngrenë në pensionin e çik. Po na ndihmon pamërsisë neve nuk do lëvizim gjithë ditën me të buzë apo. Sipas të dhënave të Institutit të Sigurimeve Shoqërore në Shqipëri gjatë vitit 2023 ishin rreth 705.000 pensionistë, por ende nuk është e qartë se sa prej tyre banojnë në Tiranë, që gjithsesi nisur nga numri i popullsisë, duhet të ketë edhe numrin më të madh të pensionistëve në vend. Aktualisht në kryeqytet, udhëtimin falas e përfitojnë invalidët dhe studentët të paisur me dokumentin e duhur të identifikimit. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish bashkë pas pak. We'll be right back.
Fokusohemi tani tek politika, tek aktualiteti politik. Një ditë më parë nisi dhe sesioni i ri parlamentar, u mbajt seanca e radhës që u karakterizua vetëm nga fjalimi kryetares së parlamentit dhe fjalimet e katër kryetarëve të grupeve parlamentare. Do të flasim për politikën për këtë sezon, çfarë pret politikën shqiptare, hym në një vit të zgjedhor. Me mua në studio është deputeti i Partisë Demokratike zoti Dashnor Sula. Mirëserë zoti Sula. Faleminderit shumë. Faleminderit që jeni sërish në A2 CNN. Sezon i ri me probleme dhe halle të vjetra, do ta konsideronit nisjen e sesionit të ri parlamentar? Jo vetëm në seancën e parë, po se çfarë e pret në vazhdim? Sigurisht s'ka asnjë lloj risie, ashtu si që mbyll sesioni i kaluar kësaj legislature, qelet sesioni i ri kësaj legislature, edhe është një sesion me muajin janar që qelet edhe mbyllet parlamenti për gjatë aktivitetit të tij të katërvjeçar. U shpreh keqardhjen jashtëzakonisht të madhe për mënyrën se si vazhdon politika në Shqipëri që njëra palë ka heshtje totale në shtrim total të vullnetit që ka të kryeministrit, flasim për Partinë Socialiste. Nuk do doja absolutisht as të fyja, të ofendoja as edhe një koleg në kuptimin e gjurëm, po
për të bërë një krahasim të kukullave, të cilët ulën në karrigën e parlamentit, të cilët vetëm thjesht ngrenë kartonat dhe asnjë lloj risie në kuptimin që të debatojnë, të japin alternative, të thonë diçka të mirë për qytetarët, apo kemi vetëm lavde, bojna, ngjyra, thua ti sikur jeton në Shqipëri, e kemi kaluar të gjithë vendet e Europës, vendet zhvilluara, sigurisht, apo Amerikës, apo ku diu më tej. Dhe në anën tjetër, kemi opozitën e cila përgjatë tyre 3 vite, vazhdon, edhe pikrisht as 5 ditë mbushet 3 vite nga 9 shtatori, dhe që në së fundi, edhe për ndarjen e karrikëve dhe vendeve, merret me ndarjen e karrikëve dhe me vendet të kolegëve edhe deputetëve. Pati ripozicionime, zotë Fula. Dhe përgjatë tyre... Ju nuk e ndryshuat ulësën tuaj. Ju jeni aty ku keni qenë? S'ma kishin ndryshuar, jo se ndryshovon. Se dhe ato se nuk është e ka ndryshuar vetë, e ka ndryshuar. Që të jemi kolegëve. Zotë Bardhi, kryetari i grupit. Këte nuk jam mund që mund të athem, për nuk e di. Për si gjithë, se po ta dija që ka bërë Zotë Bardhi, ka një procedurë si ndryshojnë, do me thënë, si funksionon. Po partia tani, aty tani nuk kam, Mihal, qa thuet, kanë hyrë ethet e thonë gjithë, kanë filluar numërimi mrapshe, se ka qenë emision e ethet të premtës, e filluar ethet aty tani. E filluar ethet tani, të listave, të dimit. Zotë Bardhi kështë përfunduar në fund të salës. Po, normalisht, Zotë Basha përfundoj mirë aty, se du të përfundoj jashtëdera, sepse veti ka fajet, nuk e ka fajet njëri. Mënyrë se si e drejtoje, si solle, si i bëri politikën, që ishe kryetari, kishe gjitha ndorë në kuptimin e mirë të fjallës, dhe po s'dite me drejtu njën timonin dhe e qojnë ngremin. Nuk e ka njën fajen, edhe unë shprej këqare, e kam thonë se si njëri nuk më ta konsideroj Bashën asë dhunqëm, asë arogante, por nuk vjen keq pafsi, po pafsi totale ama. Kurse krau tjetër pastaj s'ke qithu, Berisha është një makineri tjetër që të shtypë që të gjepër para, unë të pak të në kam rrujtë të lojtë pjesë, ndoshta nuk po pretendoj që nuk ka shtypë, po e kam dalanash edhe s'ka kap dotë, kurse të tjerët sigurisht i ka vërë për poshtë. Betemi pak të opozita, përveç kësaj pritet që ky sezon e ri të sjell edhe rigrupime në letemi përsa i përket grupeve parlamentare, po përflitet krimi një partije të re, Zoti Sula, ndoshta do të ketë koalicione parazgjedhore, kjo mbetet për tu parë, ndoshta do të krijohet një grup i ri parlamentar, gjitha këto do t'i shohim në vazhdimsi. A ka sot opozita nevojë për një parti të re? Ose për një opozitë ndryshe? Tani, do t'jem i sinqerë në gjithë të rrecikucit dhe dyshit. Është turpshme që opozita dhe sigurisht partia demokratike, se po qikosht majtën, e kam thëllë e tjetë, ka vetëm një parti. PS edhe 0 partit tjera. Por, opozita dhe partijet demokratike, nga partijet demokratike kanë dalë parti nga më ndryshmet dhe opozita është e fragmentuar edhe copëzuar edhe me forcat të tjera politike dhe cilët ndonë se janë të djata, janë opozitare, por fakti kur vjen puna pasaj për zjedhet dhe për koalicionë opozitarë, nuk bënd gjitha bashkë dhe kjo bënd dëmton në rënd të opozitën dhe partijet demokratike cilë. Dhe këtë gjendje e ka përgjithsinë partia demokratike dhe leadershipi i saj Zoti Berisha. Dhe me sa duket copëzimi nuk po ndalet. Tani pritet dhe publikimi i një subjekti të ri politik. Dakor, pra. Janë dhe demokratët euroatlantik të Lulzim Bashës, tani si shihni ju Zoti Sula? Ju jeni ndër ata që nuk ju ka marrë përpara tani si shikoj unë? Sa Zoti Berisha sa që jeni anash. Te po them dhe unë që është për të ardhur keq, edhe e kam thënë edhe herë tjetër. I gjithë kjo situatë që sot ndodhët në opozitën shqiptare dhe në partinë demokratike, nuk është përfaj asë një demokrati në fund të atje poshtë dhe tjere. E kam thënë dhe përsëritë dhe vazhdojtë dhe përsëritë dhe i qëndrojtë konsekuent të i qëndrimi. Është për shkak të Zotit Berisha, konfliktit Zotit Berisha me Zotin Basha. Dhe Zotit Berisha, sigurisht, me të drejten e ti, me nën shtator, me të menurën si ju marë vendimi që kemi thënë, ndoshta dhe në heshtë, majse që nuk e pa, mëse nuk e ngritëm zërë e më shumë e tjerë, pra ma, nuk i falet asë foltores edhe asë Zotit Berisha, që në basë 6 marsit të vitit 2022, kërë që në zjedhjet, kjo se kujtohet, dhe të famë shmit të kuvendit të 30 prillit të vitit 2022, e që ishë momenti shumë kyç decisiv që ishë mundësia
për të bashkuar të gjithë partinë demokratike dhe fragmentizmin që ishte palë tjera, gjë që se nuk u realizua, dhe ndodhe ajo pasaj që vazhdoj në një rënje të lirë dhe që fasolet e në zgjedhjet e 14 majit. Pra, zgjedhjet e 14 majit shërbyen dhe treguan që nëse do të vazhdoj opozita dhe partinë demokratike në këtë gjendje, me këtë fragmentizim, me këtë ndarje, me këtë përçarje, sigurisht në zgjedhjet e vitit 2025 janë të humbura. Tani, shtrohet pyetja. Zoti Berisha dhe njerëzit afër Zoti Berisha, Tija Kupola, duan të fitojnë zgjedhjet 2025-s apo do duan të humbin? Thonë që po. Jo. Duam të politikani... fitojnë dhe do bëjmë gjithçka okay, për të ruajtur politikani votën. Politikani matet me veprime dhe jo me fjalë. Në kuptimin që veprimet tregojnë që ti do apo nuk do. Dhe deri tani, çfarë shikohet, çfarë dëgjohet dhe çfarë flitet dhe si veprohet, nuk është rruga drejt fitore 2025 për shkak po them të politikëve të caktuara, sepse fryma e përçarjes, fryma e denigrimit të individëve apo të njerëzve të caktuar vazhdon dhe këto që kanë dhe unë nuk kam asgjë, se jam totalisht i ndarë nga Zoti Basha nga këto. Po nuk ngeli problemi tani aty për të ndrur karrikën njërit për të pas komoditet. Kjo është për mua janë gjëra miskine shumë të vogla apo zëvendësime të caktuara apo gjëra të tjera. Prandaj po them që këto i frymë vetëm frymës të përçarjes dhe me sa duket nuk duam, çfarë të them unë. Edhe unë, prandaj nuk thash se përdoren term figurativ që tash të shtypet ato që ka bërë Zoti Berisha më përpara. Por po them këtë gjë tani që prap që Zoti Berisha çfarë kishte për të arritur? E nisi misionin, për çfarë e nisi? E nisi që tha besprerri Zoti Basha do të rrezoj, erzoj, e zhdugo në partitë dramatike gjarë. Po tani, qa du të bëjmë? Qa du të bëjmë? Du të vazhdojmë po me këtë rrugë? Unë them që nuk është rruga e drejtë. Edhe këtë po them, tjetër gjë. Tani, unë jam njeriu i cili... Nesër zhvillohet mbahet kryesia e partisë demokratike. Dhe është thënë që do të përcaktohet, do të flitet për aksionin politik. Ju thoni që partia demokratike nuk e fiton kështu zgjedhjet. Kolegët tuaj mendojnë po, do të ambrojnë votën. Një ditë më parë, Gazmend Bardhi ka thënë që Edi Rama po bën përpjekje për të shkallmuar zgjedhjet e lira dhe të ndershme duke bllokuar ndryshime dhe reforma të zgjedhore. A keni garancinë që Edi Rama nuk do ta vazhdojë ta bëjë diçka të tillë, të shkallmojë zgjedhjet? Bruna, Edi Rama, unë parlament nuk arrit kuptoj këto. Nga i parë deri në fundit, Edi Rama rruga zgjedhjes. Atë rruga të bëj, të vjedh zgjedhjet, të intimidoj, të forcoj pushtetin, bëhet sultan, bëhet i vetëm. Bashkëtorët e ti të korupcionin, aji është atë rruga ti. Problemi është, pyetja është gjithmonë, ku jemi ne? Po. Dhe unë shofë që ne të jemi ndryshe. Ndryshe, që asje ndryshe, si edhe ndryshe nga ato. Pse, jam... Qëfar mungon? Ja, ja, po, jam po ta them, bra. Do të shpjegoj. Tani, nga që nuk ka një këtë bashkimi, jo, nga që vazhdojnë fryma e përçarjes. Jo, gjithçka, pra, gjithçka. Nuk e di, pra, nuk arritë të kuptoj. Tani, o në akson nga bjetë, gjithë e diramane, nga Sali Berisha i pari, edhe mua, dhe gjithë tjerët, nga bjetë gjithë. A plota akuzë që janë bashkë? Po ta shqip pikrish pra, tani unë e kam marrë gjithë dhe a i dhe e them që s'ka, sepse nuk mund të kuptohat atë që ka bëri partijet demokratike, atë që ka bëri opozita, për shkak të ndryshimet në kodit zgjedhor, sepse du të kuptohemi gjë, se nga nashkallojnë dhe meremi problemet e vogla, uzu, griju, diskutoj këte, ore problemet thepsore i që këtohat, ne nisem një aksion opozitarë, dhe unë bashkë me disa kolegët mi, nuk kam qenë dakord absolutisht që ne të kishim marrëveshje me Partinë Socialiste, me Edi Ramën, me qeverinë, për shkak futja në parlament. Nisëm aksionin opozitar dhe nisëm me drejtë. Dhe ngritëm të frymën dhe ngritëm stekën shumë lart, sepse na u dhunuan të drejtat. Rregulluar e kuvendit të Shqipërisë. Ligji për komisionet e mora, shumë drejtat janë opsionuar, nuk dalla drejta për komisionet e mora. Ne kemi vetëm dy komisione. Po, ka tani disa ashtu. Për çfarë tani nisën aty? U ka tani dhe u kthyen në parlament me ato dy komisione të cilët ku i keti tash produktet e ma jep, shpjegimi. Tjetër gjë, vjen tani për ligjin zgjedhor. Vjen për kodin zgjedhor tani, nuk mund të bëhet ato opozita shtojc e majorancës. Kush e ka përgjegjësinë për zgjedhjet? Që të shtojnë zgjedhje, ka opozita, ka majoranca. Ai ka majoranca. Dashi bëhet zgjedhjet majoranca, dash mos i bëhet. Edhe nëse do të bëhet zgjedhjet në atë lloj kodi, përse që më mirë i kod se sa këtu bë tani. Në një kohë që ti 105 deputet i ketë emëruar. Qytetarë çfarë zgjedhin më? Zgjedhin vetëm kryetarët e bashkive dhe deputetët. Gjithë tjerë sistemi në Shqipëri është vetëm me emërime. Me emërime, ha? Me emërime, nuk ka zgjedhje. Ne e heqim mundësi qytetarëve që ta zgjedhin. Dhe po të them që më tha një koleg i shumë i rëndësishëm tek majorantët, i cili kalkulon ka mend për punën e kodit zgjedhor, atë tha. Ora nuk arrit të kuptoj, tha.
Ne kemi bërë kalkulimet dhe vetëm shprehja tim mjaftoi që 30 ca deputetë që keni ju të opozitës kanë mbi 5000 vota. Dhe diçka të tillë, ha? Në një kohë që ne po të vinim pragun me 6500, 7000 vota, do të thotë që gjithë luftonin që të merrem më shumë vota. Po përktheti 30 ca nga 1000 vota, nga 2000 vota, do të thotë 60000 vota. Por kthehen po një mandat do 10000 vota, do të thotë që ti kishe edhe 6 mandate plus, dërmohej me njëri tjetrin në skarësi, po ti fitore. Kurse këto i vun qef e qerrata, trin të flen gjum tani, kush do luftojë ato që janë li sigurt? Ka për luftuar. Është qartë kjo punë. Edhe ato që të jemë poshë, saj edhe unë paralajmëroj që ka është problem jeshtë zakonisht e madhë. Dhe pikërisht kjo që bëri opozita, te që bëm ne, që u bashkëngjitëm dhe bëm shtojtë se e majorancës, për gjithçka kjo është të mërshme. Dhe kjo është fundi, është e rëndë shumë për opozitën. Dhe unë e kam thonë që opozita dhe Partia Demokratike nuk ka fituar me siglen. Ajo është parti 70 vjeçare, Partia Socialiste. Ne kemi fituar me individ, si fitosh komune, fitosh me gjëra tjera. Atëre, në këtë realitet politik, zoti Sula, ajo që u bë për sa i përket ndryshimeve në kodin zgjedhor, po më ne do vazhdojmë Bruna, u bë kjo, do kjo, mos jerim mësime, unë ta përfundoj pyetjen. Është vazhduar një padinë në gjykatën kushtetuese, Lulzim Basha po ashtu ka paralajmëruar sot se do të vazhdojmë padinë në gjykatën kushtetuese. Realiteti politik në Partinë Demokratike është i njohur. Diet, është ky që është, zoti Sula. Fryma e përçarjes është e madhe, bashkimi nuk do vi kur. Të flasim për subjektet atyre. Ashtë me vënd, ashtë e nevojshme një opozitere, dhe këtu e kam fjallën për të rikëthërë dhe njëherë partis projektit të ri politik, që po merë jetë dhe do të publikohet së shpejti. Ata nuk janë asë në Sali Berishën, asë në Lulzim Bashën. Zoti Shehi, pretendon një alternativë të re, një frymë të re, madje i shtrin dorën të gjithë demokratëve, të cilët duan pikërisht këtë që sapo thatë ju, janë kundër ndryshimeve në kodin zgjedhor, janë pro spakut etj etj. Un jam dakord totalisht që gjendja e opozitës është në një moment kyç dhe shumë vështirë. Dhe një pjesë e kolegëve të mi apo demokratët tjerë, të cilët nuk përvajsohen as nga grupimi i foltorës, as nga ish grupimi i Zotit Basha, shofin një zgjidhje, një alternativë tjetër. Por prapë dhe kjo alternativë tjetër, e cila do të jetë, nëse do të jetë fragmentarizuar, thjesht do marrin sa vota, do mund të kenë edhe në numër deputetësh, por nuk fiton opozita. Mumin në fund të ditës, si opozitar, si demokrat, më intereson që ti, ne, mos jemi prapë mbas 12 vitesh prapë në opozitë. Dhe e kam thënë, se po ta shikosh sa vështirë, se këto që rrinë të Tiranë nuk i din gjërat shumë mirë. Dhe po shikosh poshtë, kemi shumë jetë janë zhgënjur të opozitarët dhe mbiles nuk merë më dhe të rikën. E kupton, është vrarë nervi opozitarizmit. Dhe kjo më shqetson ai shumë që do të thotë që nëse ndodh dhe një herë që në 2025, mos fito, unë e kam thënë që opozita pasaj është në kushtet ekzistenciale minimale. Edhe ky është problemi jashtëzakonisht i madh. Pra, ky projekt i politik sa do t'i prish punë Partisë Demokratike? Po sigurisht. Do të marr vota? Po pas sigurisht. Do të heq votat le të. Po pas sigurisht. S'ka e ka treguar praktika, nuk është e them unë. Është qartë. Ah, qoftë do ketë të një koalicioni anë mënyrë të caktuar se këto kur e bën. Janë pra, për ne janë pra. Për flitën e koalicionit parazitore. Po të kishte marr, po të kishte marr opozita dhe Partia Demokratike atë çka u mohua në marrveshjen e 20 korrikut, dhe që më, të 30 korrikut, dhe ajo që votua me 20 atorë, që u hoqi koalicionin parazgjedhore, të cilët kemi thënë edhe herë tjetër që ikën 6 mandate, 7 mandate i mori PS-ja i mori në tavolinë, që LSI ja kishte 110.000 vota merr 4 mandate që ikën ato, ose PSD-ja 3 mandate me 35.000 vota. Dhe ky është problemi prap, pra do ta kishte kushtzuar opozita. Po çfarë fitoi? E than fat sikusht, por u çfarë fitoi? Lere, është më ndershme. Më është më ndershme. Çfarë, më pyetja është çfarë fitoi opozita? Ma thonë më çfarë fitoi? Me këtë që mbylli listat. Se po të kishte fituar gjë, po, opozita nuk ka fituar, por kundërzi ka humbur me të listat, sepse nuk maksimizon votën. Për këtë të garantoj luksi është për majoritetin. Që thjesht këtë është, domthonë këtë thotë gjykata kushtetuese dhe nuk bën asgjë tjetër, nuk bën asgjë tjetër përveç atë. Gjykata kushtetuese nuk thot mbylli listat. Absolutisht. Nuk e cakton sistemin zgjedhor të gjykatës kushtetuese. Absolutisht. Bile gjykata kushtetuese thot që çdo votë qytetar duhet të përvajsohet, nuk përvajsohet votë qytetarëve këtu. E mbaroj të jemi qartë për këtë. Kjo budallik pas kësaj të pretendosh ndryshe. Gjykata kushtetuese bile thoshë hoq Hersin. Këto e zhdukët në Hersin dhe mbyllën fare. Pra gjetë mekanizëm tjetër që prapë vetë pra që sa herë të duash tash se po goditët po po godasin ato që kanë firmosur gjykatë kushtetuese. Dhe jam i bindur që përsëri gjykata kushtetuese do thotë që ore prapë
këtu nuk mund ndodhe thotë që 105 jetë emruar, 35 jetë, sepse cënohet parimi i kushtetus i vota qytetarëve. Pik, nuk përfaqësohet me vota qytetarëve, qytetarët nuk zgjedhin. Tani, zgjedhi do të jemi 35 veta, kurse të emërinë dy kryetarët kanë të drejtën të emërojnë 105. Ky pra është antikapi jashtëzakonisht i madh, është flagrante shkelje e kushtetutës. Po ja që e bën. Unë e kam thënë që po të bashkohet nesër PD-ja me PS-n, këto mbrani 24 orëve, merr në një javë zhdukin spakun. Ose zhbëjnë reformën drejtësi, se parlamenti nga parlamenti bëron çdo projekt ligj, çdo ligj dhe gjithçka. Mund ta bëjë këtë gjë. Mund ndodhet edhe kjo, pasi këtu çka nuk pret. Po. Ndoshta do mund të jetë kjo edhe një këmbar alarmi që këto do duhet që ti thonë që vitin tjetër pasaj gjithë ju që jeni të emëruar, jeni ato që jeni kukullatorë në mylli gojën, do çka do thotë kryetari se s'ka më pavarësi deputeti. Dhe me qëse po flasim për listat, zoti Sula, sigurisht tani ishim, le të themi, dhe politika ishte me pushime, megjithatë a ka nisur efet e listave në Partinë Demokratike? Apo bëjnë kalkulime kolegut tuaj ku do jente lista hapu, lista mbyllur, çfarë ku do të na vendos kryetari? Ato listat çfarë duhet të bëjmë? Bruna, mund të garantoj që ato listat hapura s'ka për të pas shans asnjë të fitojë. Se unë jam nga ato që kanë bërë kalkulimet. Po lufta dohet për të patur emrin te lista e mbyllur atë. I kanë bërë kalkulimet. 12 ka pas sipas zgjedhjeve 2021-shit, që ishin kulmin edhe të një frymë që të fitohet Partia Demokratike, po të bësh llogarit, janë me listën e mbyllur me listat e hapura, 12 deputet i bien nga listat e hapura. Unë e përgjysmoj. Po çka ke gjashta, por mos më thon dhe më poshtë. Atëherë shkosh edhe mua që më shikon ti këtu, le të më vojmë më ato ke lista ajo tjetra, le të marrë 25.000 vota, 30.000 vota s'ka për ty parlament. Kështu është llogaria. Ai që di të bëj llogarit. Kurse po ti bësh llogarit sipas Damian Gjiknuri dhe Erbil Bashit, i bie që thotë ti kemi hap listën e 2/3, se këto nuk shikojnë sepse po si puna e biznesit, por ato do të fitojnë bën xhiro ti. 300.000 apo ke shpenzime 290 milion edhe thua pse ke 10 milion e fituar. Po pse ata janë aq naiv dhe si kanë bërë to? Jo, janë naiv, jo. Për llogaritë. Jo, më jo janë naiv. Çfarë kanë synuar? Jo, mos janë naiv. Jo, nuk janë naiv, po na bëjnë na mushin e menjen. Sepse i them me shakau këtyre, kush ka mbaruar nuk do të thyej asnjëri, po është matematikë, shkollën matematikë gjimnazi mas vitit 90, me sa duket nuk ka bën mirë matematikë. Ne që kemi marrë para 90, diti bëjmë që llogaritë, sepse fund fundit thash është fundore se sa është numri i deputetëve dhe kjo është qartë. Kështu që edhe listave kanë filluar, janë konsoliduar dhe jemi bindur që shumica e kolegëve edhe janë konsoliduar po më thonë. Pikërisht pra, edhe them që shumica e kolegëve të mi shohin ëndra natë ku janë, një herë janë mirë, edhe në futur janë se të futur dhe në listën e të gjëra. Sula. Jam në kokrat e rahatit dhe jam shpirt i lirë në qetësinë më të admirueshme që kam si person. Fare. Jam njëri i plotësuar me një familje të mrekullueshme, me një karrierë politike nga 2005-a. Edhe nëse vitin tjetër do të jeni pjesë e parlamentit. Unë edhe ja atriboj të karrierë politike në radhë parë demokratëve që kam votuar, të peqinit që nga vitin 2005, gjithë qarkut të Elbasanit, dhe asnjë individ i përfshirë tu këdo. As Ali Berishën, as Lyzin Bashën, dhe as njëri. Sepse karrierën politike e kam sajtë të tyre demokratëve dhe të kontributëve të mija. Dhe jetë personeve, absolutisht. I pa përfshirë në një asnjë lloj afere korruptive pushtetit dhe djetë Ali Berishës, atë kohës Lyzin Bashën dhe sot. Për në jam shpirt i lirë dhe nuk e vras me një fare. Sikur edhe mos jem nuk kam më vjen keq vetëm thjesht s'do përfaqësoj ato zërat shkretë që cilët mendoj si mua atje poshtë, por prap kjo është edhe unë do pranoj çdo lloj verdikti politik. Nuk them që po dorëzohem, që jemi qartë, do shikoj edhe nëse do ketë Partia Demokratike ose Demokratët apo Partia Demokratike do mendoj që i përfaqësoj mund të jem në listë. Qefi nuk e kam që ti ishe në këtë listë mbyllur më vjen turp, po ta them, edhe pa përsëris publik, ishte e kam thënë herë tjetër, që ti jem aty. Po konsideroni të pamerit. Pamerit. Pamerit, sepse s'do kesh emrin që të votoj. Unë nuk mund të ndjem rahat që unë ndjem rahat në 2021-shën, aq se ndjen që ku shikoj që unë kam vota aq tre fishi apo katër fishi sa kolegët mi, dhe nuk jam as kryesi i Partisë Demokratike, as në strukturat e, ke aty me 1500 vota një grua apo ca të tjerë që kanë nën funksione. Nën funksione parti. A kupton se sa të tjerë? Ç'të them tani për kjo realitet dhe kjo është për të ardhur keq. Dhe atëherë meritokracia ku që se gjithë ton vota nuk ka, nëse ka një sistem tjetër, po është pik vetë sistemi i votës. Pra edhe për të ardhur pushtet duhet vota, edhe për të bërë karrierë në partisë duhet të kesh votën. To nuk i ka votën, katapultohen. Kjo është problemi. Dhe ky është problemi që ka sot opozita. Edhe diçka tjetër për t'u larguar pak nga politika, megjithatë do të mbetemi tek ajo sepse do të flasim për politikanët. Edhe te listave kanë nisur. A janë politikanët shqiptar sot në nethe për sa i përket
forcës goditse të SPAK, zoti Sula. E këtu e kanë fjallën përgjimet nga aplikacionet EncroChat, pra a do shohim, a do ketë shudira këtë sezon të ri? A do bëj gjëmën EncroChatin? Unë ishë kolegëve të mi, që kam milituar 15 vite në sistemi drejtësisë, deri në nivellet më larta, po themi përveç pregurit përgjishëm, që s'kam qenë, gjithë nivellet tjera i kam provuar. Po të themi një gjë, i bëj sirje, po i bëj sirje, me njërë sinqerë, Altin Dumanit, drejtues i SPAK-ut, dhe të gjithë strukturës së SPAK-ut, që për sa kohë flitet, diskutohet, ka të dhënat të mjaftueshme, që ka politikan, ka prokuror, ka gjyqtar, ka njerëz në policinë e shtetit, apo në gjithë strukturat e shtetit, që kanë përdorë këtë aplikacion, i cili thuhet dhe që të fakti dhe që sa herë gërmosh aty, shikon, sepse për çfarë maj? Se ke majti, se ke majtur, as ka shumë mend që të kem telefon i kriptuar. As ka menuar ndonjëherë ose flas telefon normal, jeta private është çdo gjë që jemi qartë, di gjithë secili se bën jeta private personale, por në aktivitetin e tij kriminal, ëh, do duhet të marrë përgjegjësi dhe do duhet që patjetër edhe minimumi sikur të shpallë ajo listë. Po jam un kam informacion për veten time, që e di që ka edhe prokuror, ka edhe gjyqtar, dhe madje në 2-3 çështje shumë të rëndësishme, të cilët dalin, qoftë në mënyrë periferike, po themi apo që është përmend në emra për afera, për korrupsion, për gjëra të tjera. Kështu që do duhet që SPAK-u do t'i bëjë to të gjitha dhe t'i hetojë dhe t'i japi të dhënat, sepse do është pa moraçe që një politikan i cili çirret apo flet atje dhe ka përdorur këtë lloj telefoni, për çfarë ka përdorur? Për të folur me kriminalët, për të folur me banditët, për të folur për korrupsion, që s'ka emër tjetër. Edhe kjo është. Por ama, unë sa të jem politik, sa të jem frym në politik, do ta mbështes totalisht SPAK-un. Pse? Ja them debat dhe kolegëve të mi. Ore zotri, është e thjeshtë gjëja. A është mirë ky vend? Institucionet e tjera? Politika? Jo. Nuk ka depërmisimit, ka degradimit dhe shkatërrimit. Institucionet e tjera, 1, 2, 3 gjëra. Kush është më i miri? Për hirë të vërtetës, dhe jo se s'ka probleme SPAK-u, që jemi qartë, kam thonë individ, segmente saktuara që jemi qartë, por ama, krahasuar me të gjithë institucionet e tjera, SPAK-u është shumë herë më mirë se të gjithë institucionet e tjera. Dhe faktikisht besueshmëria, perceptimi i qytetarëve, dhe goditja ka, do të dëshirojë që të kishte goditje më shumë, pa diskutim me ato si qytetar. Por ama, nuk është thënë që që SPAK-u nuk është në rrugën e duhur. Besoni se do t'i bëj SPAK-u këtë goditje, zoti Sula? Gjatë muajve në vazhdim? Një herë në radhë parë, unë shpresoj, dhe shpresa që populli është dhe se fundit. Unë kam besim këtë sa prokurorë aty, këtë disa prokurorë, përdojnë të fjallën të samë, fali, të disa prokurorë aty, që kanë integritet, edhe jemi bindur 1000%, edhe po të them, pavarësisht jam me gishtë e dorë, nuk bën 10 prokurorë, diçka tillë, por ama janë të mirë, edhe jam i bindur. Por ama kam besimin absolut tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tek Bashkimi Evropian, tek asistentët e tyre dhe edhe di se si punojnë ata. Po mos harrojnë gjithë politikanët shqiptarë dhe gjithë krimi organizuar që është as Shtetet e Bashkuara të Amerikës, as BE-ja nuk e ka më ngut të falin ditën, javën, muajin, vitin, po që dëshkimit nuk ka për të shfëtuar absolutisht asnjëri dhe kjo është çështje kohe. Edhe për këtë jam totalisht i bindur. Dhe këtë kam bindje absolute. Edhe di fjalë e kryetares së kuvendit zonja Spiropali, që më troj që dhe menin, që tha, kemi ngritur të komisionit, a i komision është komision totalisht, do tjetë i dështuar. Komision antikorupcion. Edhe është totalisht komision, po të them që ka drithije shumë të forta. Dhe unë e kam thonë për vete. Po pikrisht, e kam thonë për vete. E kam thonë, edhe do më kujtoni, këtu do t'jemi, tentative që do bëhat për degranizimin e nenit 228 të kodit për qëtërurët penale që është përdërimit e tyres, sepse nuk arrin do të asë paku, asë krimi ekonomik, që t'ja provoj dhe t'i kapi parat të politikanëve, apo personët tjere të administratës lartë, korruptuar, në shpije për venet tjera, sepse është pa mundër. Por apo në nëpërmjet nenit 228, ma në veprimet dhe mos veprimet tyre, që ato, se s'kip si bëndi veprimet dhe mos veprimet tyre për një qëllim saktuar, sepse pra i bëm për një qëllim saktuar për patër përfitime ekonomike, po në shë dhe përvon, por ato dhënë të ahegjën 228, pikërisht për të shfëtuar në dëshkimit penal. Edhe kjo është një kërësoria. Edhe tu do jemi,
Dhe pikërisht ka dhe ngjarje të tjera të cilat do zhvillohen, dhe unë shpresoj që brenda 1-2 muaj apo 3 muaj deri në fund vitit, spaku më mos hallakatet e mosemi rrugët e Tiranës, bari i Tiranës, bulevardi i Tiranës, do arrestohet ky, t'i japim rrugë gjës edhe do bëjnë shërbim më të madh qytetarëve shqiptar. Ju falenderoj shumë zoti Sula që ishit në studion e Radio CNN për zhvilluar këtë bisedë së bashku. Faleminderit nga Radio Bruna. Shqiptari Kosovës Liri Don Recepi është arrestuar nga inteligjenca e Turqisë në Stamboll mbi dyshimin se kishte lidhje me shërbime sekrete të Izraelit. Media turke, duke cituar burime të sigurisë, raportojnë se ai menaxhonte rrjetin e parave të Mossadit për aktivitete spionazhi dhe presionin ndaj disa politikanëve palestinezë. Ky është Liri Don Recepi, shqiptari Kosovës. Ajo është arrestuar nga policia e Stambollit me kërkesë të organizatës kombëtare të inteligjencës së Turqisë. Pasi akuzohet se punonte për Mossadin e Izraelit, Agjencia e Lajmeve Anadolu, duke cituar burime të sigurisë, raporton se Recepi ishte personi kryesor që menaxhonte rrjetin e parave të inteligjencës së Izraelit në Turqi. Madje pretendohet se është mësuar dhe se si funksiononte skema. Media Haberturk shkruan se Liridon Recepi me udhëzim të shërbimit informativ izraelit ishte zgjedhur që të kryente operacione psikologjike kundër politikanëve palestinezë. A i transferonte para personelit në teren në Turqi dhe përpilonte informacione në frontin Sirian. Të gjitha lëvizjet dhe aktivitetet e Recepit, veçanërisht lëvizjet e dyshimta në llogarinë e tij, janë monitoruar. Organizata kombëtare inteligjencës konfirmoi se ai kishte bërë transferta të shumta parash për personel në teren në Turqi nëpërmjet Western Union. Veprimet e tij janë monitoruar që në momentin kur hyri në Turqi më 25 gusht. Agjencia Publike e Lajmeve Anadolu raporton se Mossadi i përdorte edhe Kosovën për këtë skemë. Si rezultati operacioneve të kryera nga Organizata Kombëtare Inteligjencës, është konstatuar se Mossadi ka transferuar para për personelin e saj në terren në Turqi nga vendet e Europës Lindore, veçanërisht nga Kosova. Nga gjurmimi i parave, u mësua se personelin e terren në Turqi i transferonte parat që vinin nga Kosova në nënburime në seri përmes Western Union dhe kriptomonedhës. Arestimi i Recepit u bë më 30 gusht, siç raportohet në deklaratën e tij në një komisariat të Stambollit, ka pranuar prefektivët turq se ka bërë transferta parash. Ministra e Drejtësisë Salvulena Haxhiu thekson se vetëm Kosova ka të drejtë që hetoj për sulmin e Banjskës, ndërsa shpjegon se ka refuzuar një kërkesë të Serbisë për dorëzim të provave. Ajo kërkoi ndihmën aleatëve ndërkombëtar që Beogradi të dorëzoi kriminalët. Kosova kërkon nga aleatët ndërkombëtar që t'i bëjnë presion Serbisë për të dorëzuar kriminalët e luftës dhe ata të Banjskës. Këtë e konfirmoi ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu në një konferencë për shtyp. Ajo nënvizoi se vetëm Kosova ka të drejtë që të hetojë sulmin terrorist në veri të vendit. Është e rëndësishme që partnerët tonë t'i bëjnë presion Serbisë, që Serbia t'i dorëzojë kriminalët e luftës, por po ashtu edhe ata të cilët kryejnë sulme terroriste. Cenojnë rendin kushtetu sovranitetin e vendit në kohë të paqes. Këtë presion të paktën, ndoshta ju e dini edhe më mirë se unë, por se kemi parë të jetë publik, për shkak se përsa kohë në vazhdimësi ka presione kundrejt përpjekjeve të Kosovës, që në secilin cep të Republikës Kosovës të funksionoj rendi dhe ligji, në anën tjetër nuk ka presione. E pyetur nga 2 CNN për mundësinë e ekstradimit të kriminalit Milan Radojçiç, ministrja deklaroi që dy herë radhazi institucionet e Republikës së Kosovës përmes Ministrisë së Drejtësisë janë drejtuar Serbisë në këtë rast institucioneve përgjegjëse për ofrimin e provave që ndërlidhen me kryeterroristin Milan Radojçiç, por edhe terroristë të tjerë të cilët kanë marrë pjesë në këtë sulm terrorist. Serbia deri tani nuk ka kthyer përgjigje dhe në anën tjetër në vend që të bëj kërkesat të tilla që lënda të transferohet apo provat të transferohen në Serbi, është rëndësishme që gjitha provat lidhur me këtë rast Serbia t'i dorëzoj pranë institucioneve të Republikës së Kosovës, në këtë rast përmes Ministrisë së Drejtësisë në Prokurinë Speciale të Republikës së Kosovës. Kërkesa e Serbisë është refuzuar. Sulmi në Banjsk ndodhi 24 shtatorin e kaluar, ku rreth 30 serb të armatosur dhe udhëhequr nga Milan Radojçiç hynë ilegalisht në Kosovë me synimin, siç është thënë zyrtarisht, aneksimin e veriut të Kosovës. Radojçiç përmes një letre konfirmoi fajsinë
ndërsa qeveria e Kosovës akuzon edhe shtetin e Serbisë se ndihmoi dhe nxiti agresionin e paramilitarëve. Zëvendës kryeministri serb Aleksandar Vulin përgënjeshtron zërat që po vijnë nga Rusia e që pretendojnë se Beogradi do t'ia dorëzojë Francës dhe më pas Ukrainës avionët sovjetik të luftës MiG-29. Vulin, i cili son këtë një gënjeshtër të poshtër që synon të prishë takimin me Putinin, zotohet se nuk do të trajtojnë kurrë Rusin. Në prag të takimit me presidentin rus Vladimir Putin më 4 shtator, zëvendës kryeministri serb Aleksandar Vulin përpiqet të jap garanci të reja për aleancën e palëkundur. Disa politikanë në Rusi po aludojnë se Serbia po ja dorëzon flamujt e saj Francës pas kontratës për blerjen e 12 avionëve Rafale. Zëvendës kryetaria e Dumës ruse Elena Vladimirovna Panina shkroi në Telegram se marrveshja mes Francës dhe Serbisë përmban një klauzol mbi transferimin e avionëve luftarak serb MiG-29 në Francë për t'i dërguar më pas në Ukrainë. Për Vulin kjo është vetëm një gënjeshtër e poshtër që synon të prish takimin me Putinin. Armiqtë e vëllazërisë Rusisë dhe Serbisë nuk ekzistojnë vetëm në Perëndim, por edhe në Rusi. Jemi mësuar me gënjeshtrat që kanë për qëllim të na bëjnë të grindemi me Rusinë dhe ato vijnë nga Bashkimi Evropian dhe NATO. Por kur vijnë nga Rusia ne habitemi nga poshtërsia dhe marrëzia e tyre. Gënjeshtra se Serbia po ja lëshon flamujt Francës është e poshtër dhe budallaqe. Dhe u trillua për të prishur takimin me presidentin Putin. Vulin, që po merr pjesë në forumin ekonomik lindor të Vladivostokut, ku do takohet më vonë edhe me Putinin, i kujtoi Moskës besnikërinë e treguar ndaj saj, teksa prej dy vitesh refuzon të bashkohet sanksioneve të Perëndimit. Nëse presidenti Vučić do të donte të tradhtonte vëllazërinë shekullore, do të mjaftonte të bënte diçka nga këto dhe ai do të ishte i preferuar i Perëndimit, por nuk është. Ne kemi mbetur mik dhe aleat konsistent i Rusisë. Sipas tij, Serbia ka flotën më të madhe të tankeve me origjinë apo teknologji sovjetike në Europë, dhe asnjë prej tyre nuk ka përfunduar në Ukrainë. Serbët, të cilët udhëhiqen nga lideri i fundit i lirë në Europë, nuk tradhtojnë, deklaroi Vulin. Dështimi i Ukrainës në fushën e betejës përballë Rusisë po shtyn Washingtonin të finalizojë marrëveshjen për dërgimin në Kiev të raketave me rrezet e gjatë veprimi. Një armatosje e Ukrainës mund të përshkallëzojë luftime deri edhe në përdorimin e armëve bërthamore taktike, sa kaq. Një tjetër masakër ka ndodhur në lindet e Ukrainës, ku kanë vdekur afro 51 viktime. Lufta midis Rusisë dhe Ukrainës mund të marrë një tjetër drejtim. Shtetet e Bashkuara njoftojnë se janë afër një marrëveshje të mundshme për t'i dhënë Ukrainës raketa lundrimi me rrezet e gjatë veprimi, të cilat mund të deportojnë thellë në Rusi. Sipas Reuters, Kievi do t'i duhet të presë disa muaj, ndërsa SBA punon me çështje teknike përpara çdo dërgese, thanë zyrtarët amerikan, citon Reuters. Sipas treburimeve të cituara nga Reuters, dërgimi i raketave të përbashkëta Tokair në një paketë armësh pritet të shpallet këtë vjeshtë, megjithëse një vendim përfundimtar nuk është marrë akoma. Dërgimi raketave Tokair në Ukrainë mund të ndryshojë ndjeshëm peizazhin strategjik të konfliktit, duke vendosur nga Rusia një varg municionesh të fuqishme, të drejtuara me saktësi, një shqetësim i rëndësishëm i administratës Biden, thonë ekspertët e marrëdhënieve ndërkombëtare. Analistët ushtarak kanë sugjeruar se futja raketave Tokair, të cilat janë të fsheta dhe mund të godasin më tej se shumica raketave të tjera, mund të shtyjë zonat ruse të stacionit dhe depot të furnizimit me qindra milje. Kjo do të komplikonte rënd aftësinë e Rusisë për të mbështetur operacionet e saj sulmuese dhe potencialisht do të siguronte Ukrainës një avantazh strategjik. Por frika mes perëndimorëve është tepër e lartë. Ata po llogarisin faktorin strategji për të cilin Putin është duke punuar prej kohësh. Armët taktike bërthamore po shikojnë si një nga mundësitë që Putin mund t'i përdorë për të shkatruar përfundimisht Ukrainën. Por sipas ekspertëve, shefi i Kremlinit i duhet dy faktorëve, Kinës dhe NATO. Sa kaq, hakmarja ruse ka shkaktuar 51 viktima dhe mbi 235 të tjerë të plagosur. Forcat ruse goditin një institut arsimor ushtarak në qytetin qendrore të Poltava. Presidenti Ukrainës Volodymyr Zelenski cilësoi këtë si një prej sulmeve më vdekepruese që prej fillimit të luftës. Përmes një video mesazhi, Zelenski bëri të ditur se forcat ruse kishin lëshuar dy raketa balistike duke dëmtuar një godinë në institutin ushtarak të komunikimeve. Teksa njoftoi nisjen e jetimit të plot mbi rrethanat e sulmit, Zelenski përsëriti thirrjen drejtuar Perëndimit për më shumë sisteme të mbrojtjes aerore. Tre ministra Ukrainas kanë dhënë dorëheqjen nga kabineti qeveritar. Kryetari i Parlamentit Ukrainas tha se ministri përgjegjës për mbikëqyrjen e prodhimit të armëve gjatë luftës
Oleksandr Kamyushin në detyrë që nga marsi viti 2023 dhe gjithashtu këshilltari Zelenskit, ministri i drejtësisë dhe ministri i mjedisit paraqitën letrën e dorëheqjes. Ligjvënësit dhe analistët politik kanë pritur ndryshime të mëdha në qeveri që nga fillimi verës. Largimi i tre ministrave shton pasigurinë rreth qeverisë me të paktën 5 portofol të tjerë ministror të lirë pas shkarkimeve në fillim të këtij viti. Presidenti Zelenski dhe ekipi i tij politik po bëjnë tradativat për të plotësuar të gjitha pozicionet në një përpjekje për të rregulluar situatën për para se kreu i shtetit Ukrajinës të udhëtoj në shtetet e bashkurat Amerikës këtë muaj për të marrë pjesë në asamblenë e përgjithshme të kombëve të bashkuara. Shtetet e bashkuara janë gati të tërhiqen nga bisedimet midis Izraelit dhe Hamasit. Reagimi ashpër vjen si pasojë dështimit të palëve për të arritur në një marrëveshje për paqe dhe shkëmbim të pengjeve. Sa kaq Netanyahu përballet me sfida brenda kabinetit të tij për shkak të ecurisë së luftës me Hamasin. Shtetet e bashkuara kanë paralajmëruar Izraelin dhe Hamasin se nëse brenda 2 javësh nuk arrihet një marrëveshje për ambushim në Gaza, atëherë Washingtoni do të tërhiqet nga bisedimet. Lajmi është bërë ditur nga Ministria e Jashtme turke, e cila citon informacione të marrë nga Hamasi dhe zyrtarë të lartë palestinez. Vendimi amerikan vjen pasi kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka anuluar përpjekjen e ndërmjetësve për të rifilluar negociatat për një ambushim dhe marrje pengjesh. Sipas CNN, pas vrasjes së 6 pengjeve izraelit nga Hamasi në Gaza, ndërmjetësit pranuan për të promovuar një marrëveshje për Gazën, por Netanyahu, i cili argumentoi se Izraeli nuk do të largohet kurrë nga korridori i Filadelfit, shkatërroi gjithçka, thanë burime diplomatike për CNN. Sa kaq Izraeli dhe autoriteti kombëtar palestinezi friksojnë një sulmi të ngjashëm me atë të 7 tetorit, por këtë herë në mrekun perëndimor. Një burim izraelit i sigurisë e raportoi lajmin për Sky News Arabia. Ndërkohë në kabinetin izraelit kanë filluar përçarjet. Një përballje mes kryeministit izraelit Benjamin Netanyahu dhe ministrit të mbrojtjes Yoav Gallant mbi luftën në Gaza është e fundit në një seri konfrontimesh që kanë testuar nocionin e unitetit kabinetit në pikën e thyrjes gjatë 18 muajve të fundit. Netanyahu tha të hënën që të dy mund të punojnë së bashku për sa kohë që ka besim, por të gjithë ministrat u janë nënshtruar vendimeve të kabinetit. Netanyahu hodhi poshtë thirrjet e Gallant dhe të tjerëve në institucionin e sigurisë për të pranuar një tërheqje të turpëve izraelite nga zonat kufitare jugore të rripit të Gazës, si çmim për një marrëveshje ambushimi me grupin militant islamik Hamas. Debatet kanë shpërthyer vazhdimisht midis Netanyahu dhe Gallantit, i cili u ngrit në gradën e generalit gjatë një karriere ushtarake 35 vjeçare që ai filloi në një sesion komando detare. Ndërkohë, autoritetet palestineze kanë përditur se forcat izraelite kanë vrarë 33 palestinezë në gjithë Gazën në 24 orë të fundit. Në mesin e të vrarëve ishin 4 gra në qytetin Jugo Rafah dhe 8 persona pranë një spitali në qytetin e Gazës në veri, tha shërbimi i emergjencave civile palestineze. Të tjerë u vranë në sulme të veçanta ajrore në të gjithë territorin. Një 115 vite më parë elita politike, intelektuale dhe tregtare Elbasani të organizojë nën trysnin e pushtuesve Kongresin Elbasanit, i cili shënoi një nga momentet kryesore në historinë e gjuhës shqipe. Nga ky kongres u vendos hapja shkollës normale për përgatitjen e mësuesve të shqipes, por sot gjuha shqipe nuk po rrezikohet më nga pushtuesit, por nga globalizmi dhe përkujtimi i këtij kongresi e vuri theksin tek rreziku i sotëm që i ka noset gjuhës shqipe. Kongresi Elbasanit i mbledhur 115 vite më parë përkujtohet edhe sot si një ndër ngjarjet më të rëndësishme në historinë e arsimit dhe kulturës së gjuhës shqipe. Në këtë kongres në shtatorin e vitit 1909 u vendos për hapjen e shkollës normale të Elbasanit, e cila do të përgatiste mësuesit që do të çonin më tepër hapjen dhe pasurimin e gjuhës dhe kulturës shqipe. Por sot më shumë se një shekull më pas, ajo sakrifice e organizatorëve të këtij kongresi duket se po venitet me rrezikun që po i kanoset gjuhës shqipe. Një brez i ri ka një hendek me brezin ton në komunikim. Për shkak se ajo që marrim nga kultura globale sot ka një peshë më të madhe se sa ajo që marrim nga kultura jonë. Shkolla në këtë pikë nuk duhet të lënë vetëm, që do të thotë se kultura duhet të prodhoj, arti duhet të prodhoj, shkrimtarët duhet të prodhojnë letërsi të tillë, teatri, kënga duhet të prodhojnë në atë mënyrë që ajo të jetë shumë e pranishme tek individët. Unë nuk e di nëse qyteti sot a do të jetë sërish në gjendje të prodhojë një histori që tej kalon kufit e vet. Për këtë ne kemi nevojë që pasurinë që e kemi nga këta njerëz të përpara 100 viteve ne do ta nxjerrim në pa. Për arsimtarën dhe historianin Julieta Daja, sot pas 115 vitesh, krahas përkujtimit të Kongresit të Elbasanit, e rëndësishme është të ruan mësimet e dalë nga i kongres për ruajtjen e gjuhës shqipe. Madje Kongresi i Elbasanit do të përkujtohet në shekuj, por e rëndësishme është që ne të përpiqemi
të ruajnë mësimet e dala nga ky kongres, në radhë të parë për shkollën dhe për gjuhën shqipe. Për hir të vërtetës, si mësuese prej 40 ca vjetësh, mund të them që ka një pakje në të drejtim, ka një rënje. Mbase është vetë shoqëria në të cilën jetojmë, por gjithsesi mësuesit intelektualë duhet të bëjnë përpjekje për ta ruajtur gjuhën, se jo dhe për ta pasuruar atë. Ngritja e një muzeu për jetën dhe veprimtarinë e elitave që propozuan dhe organizuan Kongresin e Elbasanit shikohet si hapi i parë i përpjekjeve të shoqërisë tonë për të ruajtur gjuhën shqipe, që tashmë po rrezikohet nga globalizmi dhe jo më nga pushtuesit. Berat Gjimshiti nuk ja. Do të fokusohemi në vazhdim në një prej çështjeve që ka marrë në fakt deri në përmasat e një skandali, kanë fjalën këtu për mbetjet, skandalin e transportit të mbetjeve të rrezikshme prej kompanisë Kurum nga porti Durrësit për në Tajland. Në fakt është përfshirë politika, si majoranca, ashtu dhe opozita, me akuza dhe kundrakuza për sa i përket këtij skandali, por po ashtu edhe drejtësia. Ka shumë pikë pyetje, çështja është në hetim, ne do të mundohemi të kuptojmë pak më shumë se çfarë ka ndodhur, jo vetëm me skandalin e mbetjeve, kemi të bëjmë me mbetje të rrezikshme, me mbetje toksike, por edhe me kompaninë Kurum, pasi janë me qindra punëtorë për të cilët është në pikë pyetje në fakt të vazhdimi i punës apo jo në këtë kompani. Me mua në studio është deputeti e Partisë Demokratike zonja Jorida Tabaku. Mirë se erdhën në studio zonja Tabaku. Faleminderit shumë që jeni në CNN. Faleminderit juve, gjithmonë kënaqësi me ju Bruna. Atëre, gjatë gjithë këtyre ditëve është bërë një ping-pong për sa i përket përgjegjësive. Se kujt i takon ose më saktë kush e ka përgjegjësinë kryesore për këtë skandal? Kompania Kurum, kompania që merret me transportin, ngarkim shkarkimi, le të themi në aeroportin e Durrësit, autoriteti portual, autoriteti doganor. Çfarë ka ndodhur zonja Tabaku dhe si shihni ju të gjithë këtë situatë, gjithë këtë ngjarje? Ju kuptoni më mirë, më shumë se sa ne gazetarët, megjithëse gjatë gjithë kësaj periudhe janë përpjekur që të marrim më shumë informacion realisht për atë se çfarë ka ndodhur. Në fakt në këtë afer, në këtë skandal të përmasave ndërkombëtare, dritë për herë të parë hodhën gazetarët, kështu që unë jam e sigurt që ju e kuptoni shumë mirë dhe është punuar shumë që të shkohet deri në fund. Nëse më lejon, po jemi të kujdesshëm sepse kur thotë drejtësia, po flasim ne gazetarët në atë moment, patjetër, nuk e diskutoj, po që drejtësia po flet dhe po heton, nuk do të thotë që as politika po as media nuk duhet vazhdoj të bëj punën e vetë. Unë doja që të ndalem një hap përpara. Ne e morëm vesh për këtë skandal dhe kur them ne, të gjithë opinioni publik dhe kushdo, si rezultat i raportimeve në media ndërkombëtare. Ishte Bloomberg i pari që e
ngriti alarmin, por e ngriti si një çështje transportin e mbetjeve toksike që vinin nga Shqipëria. Kjo kishte ndodhur jo në një rast, në shumë raste, ashtu siç tha dhe drejtuesi i një NGO-je i bazuar në Zvicër që ka ngritur dhe flamurin e kuq për këtë çështje dhe bëj fjalë sigurisht për mbetjet e kompanisë Kurum këtu në Shqipëri që tashmë ne kemi të identifikuar një përgjegjës në portin e Tajlandës dhe ndërkohë kish bëj fjalë edhe për transportet të tjera të ndodhura potencialisht me burim të kompanie nga Kosova, por njëkohësisht dhe transportet të mbetjeve toksike me burime të tjera përveç kompanisë Kurum. Në momentin e parë dhe më pas mbas mediave ndërkombëtare ishin dy media të vogla shqiptare investigative, të cilat VNA dhe Kapital dhe mbien keq i përmend këtu, po duhet që ti përmend, nuk janë konkurrentuaja në një sektor tjetër të medias digjitale, të cilët filluan që të investigonin më shumë deri në momentin kur filluam dhe u ndërgjegjësuam që kjo nuk është thjesht një akuzë radhës ndaj qeverisë, po kjo është një afer me përmasa ndërkombëtare e cila fatkeqësisht tashmë është njëllë tjetër mbi Shqipërinë. Çfarë ka ndodhur, unë duhet të ndaj në dy momente. Këtu përgjegjësi kanë që të gjithë. Përgjegjësi ka kompania, e cila është burimi këtyre mbetjeve, kompania Kurum, kanë kompani të tjera, të cilat kanë qenë burime të mbetjeve në raste të tjera të ngjashme, duke qenë se ashtu siç informohemi, ka pasur transport të mbetjeve toksike nga Shqipëria, por nga ana tjetër këtu përgjegjës është shteti shqiptar. Patjetër, ja do t'i marrim të gjitha hapat me radhë. Un kam ndjekur në fakt edhe me një farë zhgënjimi dhe un kam 15 vite në politikë, nuk duhet ja lejoj vetes që të zhgënjehem, që të besoj diçka që të zhgënjehem. Kur kam lexuar deklaratën e shtetit shqiptar, sepse ka aq vite sa unë mbaj mend qeverinë 11 vite, por herë një tas kam. Në fillim mohohet dhe thuhet që janë aludime të mediave, më pas pranohet dhe thuhet që ne po bëjmë investigimin ton dhe jemi duke bashkëpunuar me organet e drejtësisë dhe më pas sulmohet kushdo që e ka ngritur këtë skandal. Dhe kjo po ndodh me mbetje toksike, kjo po ndodh me çdo afer tjetër, ka ndodhur me drogën, ka ndodhur me dekriminalizimin, ka ndodhur me inceneratorët, është e njëjta skem, motamo dhe nuk ndryshon në fakt nga skema. Kush janë përgjegjësit nga pikpamja e instancave shtetërore? Çfarë ndodh dhe unë duaj që të përshuaj rrugën që ndjekin këto mbetje, që duhet ndjekin këto mbetje për të kuptuar se kush janë përgjegjësit. Kush janë përgjegjësit përderisa kompania periudhë kanë hedhur fajin njëra tjetrës. Kompania sigurisht që prodhon mbetje të tilla, por procesi teknologjik për t'i eliminuar ato sigurisht që ka një kosto shumë të lartë dhe është shumë i shtrenjtë. Dhe kompania, kjo kompani Kurum, po dhe kompani të tjera zgjedhin që ta bëjnë këtë në rrugë ilegale. Por duke falsifikuar dokumentat në këtë rast? Duke përdorur portin për t'i nxjerrë nga Shqipëria, duke përdorur korrupsionin me zyrtarët shqiptar për t'i nxjerrë ato nga Shqipëria. Po qoftë edhe duke falsifikuar dokumenta, unë nuk e di kësaj duhet të shkojmë fund drejtësia. Unë këtë nuk e di se çfarë ka ndodhur. Çfarë ka bërë Alish Kurum? Por që ajo që patjetër, po ajo që është e sigurt është që nga kjo kompani, nga kompani tjera, nga shumë burime, nga Kosova, se këtu bëjmë fjalë për Kurumin, mbetjet kanë lëvizur në territorin shqiptar, qoftë me leje mjedisore dhe duke mos pasur kontrollin e duhur se çfarë mbetjesh janë ato, dhe këtu është Ministria e Mjedisit përgjegjëse, kanë shkuar në portin e Durrësit, dhe këtu është porti i Durrësit dhe drejtori i portit të Durrësit, janë skanuar, dhe këtu është drejtoria e doganave përgjegjëse, dhe kanë dalë nga territori i Shqipërisë. A le të themi cilësia e mallit që po transportohet? Normalisht duhet të ishte bërë. Unë nuk e pranoj dot. Është shmangur kjo si hallk? Unë nuk e pranoj dot që shteti shqiptar të thotë që nuk ka përgjegjësi shteti shqiptar për çdo gjë që ndodh në territorin e shtetit shqiptar. Po çfarë do të thotë kjo? Që kompanitë private këtu mund bëjnë çfarë të duan, që kompanitë private këtu kontrollojnë territorin, kontrollojnë institucionet shqiptare. Dhe përgjegjësit, ashtu siç i thash, Ministria e Mjedisit, Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës me portin e Durrës, Ministria e Financave me drejtorinë e doganave, të gjitha instancat të përfshira sigurisht për një afer korruptive, për transportin e mbetjeve toksike, jo vetëm me një burim, me shumë burime, ashtu si që thoshte sinjalizusi, sa herë të tjera është përdorur porti i Durrësit për mbetje toksike.
Po kur kjo ka ndodhur me mbetje toksike, çfarë ka ndodhur me transferta, me transporte të tjera nga pikpamja e drogës, e emigrantëve ilegal? Qeveria shqiptare ngreduar dhe thotë që nuk ka përgjegjësi se çfarë ndodh në territorin e saj, për mua është një deklaratë jo vetëm arrogante, po është një deklaratë që tregon që pra, nga autoriteti portuali Durrësit dy janë mundësitë, ose ka mbyllur njërin sy dhe ka lejuar të kalojë këtë anije, ose ka neglizhuar. Neglizhenca është që neve t'i japim një falje dhe që t'i japim një amnisti që për shtypjen time është e tepërt në këtë rast. Nuk bëhet fjalë për një herë. Këtu bëhet fjalë për një transport mbetjesh toksike në mënyrë periodike dhe nuk bëhet fjalë për burimin e Shqipërisë. Këtu bëhet fjalë edhe për Kosovën që përdor portin e Durrësit si port të that. Dhe nuk ka asnjë justifikim për të thënë që vin nga Kosova, sepse të gjitha proceset në Shqipëri kryen ashtu siç duhen kryer në Shqipëri nga autoritetet shqiptare. Sigurisht që pastaj drejtësia këtu duhet hetoj se kush nga këto halka ka mbyllur syt, kush është korruptuar, kush e ka lejuar dhe si ka mundësi që kjo ka ndodhur dhe herë të tjera, kishte ndodhur me anijen e ndaluar në Kinë, që nuk dihet se çfarë do të ndodh kur është kthyer dhe se si ka mundësi që shteti shqiptar në çdo rast mos mbajë asnjë përgjegjësi. Për këtë, për t'i dhënë përgjigje çdo gjë që ka ndodhur, unë mendoj që kemi nevojë për një hetim administrativ të plot, ndërkohë që drejtësia kryen punën e saj, ne kemi nevojë të kuptojmë se kush hallk nuk ka funksionuar, për të kuptuar se çfarë mund të rregullojmë, çfarë mund të përmirësojmë, çfarë mund të ndryshojmë dhe kush ka përgjegjësi nga pikpamja administrative. Është kërkuar një hetim i plot parlamentar, un kam nisur shkresa për të gjithë institucionet nga pikpamja e procedurave që janë ndjekur, sigurisht për të marrë edhe pyetje që ne i kemi sot këtu dhe në mënyrë normale nuk i dim të gjitha dhe nuk mund t'i konsumojmë dot, që të gjitha nuk kam akoma një përgjigje nga asnjë institucion, ja kam çuar ministrisë. Nëse do të kalojnë rendit apo jo? Jo, i kam nisur kërkesa të gjithë institucioneve që në fillim të gushtit, kur doli kjo aferë në mediat ndërkombëtare dhe mediat lokale, për të kërkuar më shumë informacion se çfarë ka ndodhur me procedurat. Për përgjegjësitë institucioneve, nuk kam asnjë përgjigje zyrtarisht nga asnjë nga institucionet dhe jam në pritje. Nuk pres që qeveria shqiptare të thotë që e kishim në fajin, se nuk e ka bërë në këto 11 vite dhe s'ka pse a bëj sot, po jam në pritje për të kuptuar përgjegjësitë së cilës prej hallkave. Çfarë ka ndodhur? Që do të thotë, nëse nuk do të kishte ngritur zërin Bloomberg, atëherë këtë çështje do të kishte kaluar. Nëse do kishte kaluar ashtu siç mund të kenë kaluar tjera, nëse një sinjalizues në portin e Durrësit nuk do të kishte ngritur zërin dhe të thoshte që kjo është një procedurë rutinë, që ka ndodhur shumë raste të tjera, atëherë as media ndërkombëtare nuk do ta kishte marrë dhe as hetimi në mediat lokale nuk do kishte ndodhur. Unë dua të ndalem në një moment këtu. Ne jemi duke diskutuar njëkohësisht dhe kur themi jemi duke diskutuar, ka dalë për konsultim publik ligji për mbetje toksike. Për faktin që Shqipëria mund filloj dhe të importoj mbetje toksike, po? Mbetje të ndryshme, ne nuk e dim do t'jenë toksike apo jo, po si pas një liste të caktuar dhe i hap rrugën praktikisht transportit të këtyre mbetjeve. Po kur qeveria shqiptare ngreduar dhe thotë që unë s'kontrolloj territorin, unë nuk e di se çfarë ka ndodhur në port, unë nuk kam përgjegjësi, atëherë si mundet qeveria shqiptare të hap rrugën me këtë ligj kur nuk ka kontrolluar deri më sa kur kjo ka ndodhur zyrtarisht. Ligji thjesht po përpiqet të legalizojë një situatë që e cila pas ka ndodhur transporti i mbetjeve në Shqipëri. Dhe unë dua të kujtoj që e kam ngritur alarmin që kjo do të ndodhë që kur ndodhë inceneratorët, sepse kapaciteti ndërtimit të inceneratorëve ishte i tillë që nuk kishte mundësi që të trajton të mbetjet e vetëm Elbasanit, ose dhe qarkut Elbasanit, ose edhe zonës veri, zonës jug përëndimore. E njëta gjë me Fierin, e njëta gjë me Tiranën. Kapaciteti inceneratorëve në Shqipëri i kombinuar në qoftë se punonin kapacitet të plot, se ato asnjëri s'ekziston më jo të punojnë kapacitet, mund të trajton të mbetjet e të gjithë rajonit të Ballkanit Perëndimor. Dhe qeveria shqiptare praktikisht vdiq industrinë e riciklimit dhe tashmë do t'i hapi derën transportit të këtyre mbetjeve me një ligj që është duke u konsultuar. U duat të ndalemi pak te kompania Kurum, një kompani turke e cila operon në vendin ton prej shumë e shumë vitesh. Rastësi apo jo, me njëherë pas bërjes publike të këtij lajmi, kjo kompani njofton se do të mbyllë dy nga sektorët e saj, të çelikut dhe të petëzimit dhe më pas
po negocion me sindikatën e punojësve që rreth 500 punëtorë të saj të paguen për 3 muajt në vazhdim. Deputeti kolegu juaj zoti Braçe është shprehur se këta punëtor do të hidhen në rrugë. Çfarë ndodh me kompaninë Kurum? Domethënë si e shihni ju? Se kur tash në fillim ju si politikane ju e shihni edhe në një optikë tjetër, në optikën politike dhe natyrisht e merrni të tjera informacione. Nuk ka lidhje me pjesën politike. Kurum ka ekzistuar aty që në kohën e Partisë Demokratike, Partisë Socialiste në pushtet, si operon kjo kompani? Nuk ka lidhje me pjesën politike. Rëndësi ka që neve të kuptojmë. Ju merrni informacionet tuaja ndryshe. Po patjetër, rëndësi ka që të kuptojmë sot që një kompani që operon në territorin e Shqipërisë respekton ligjet e Shqipërisë, po nga ana tjetër ruan edhe një balans të një investimi në kohë, sepse aty ajo kompani praktikisht është monopol. Në atë zonë ajo është monopol. Unë nuk e di se çfarë diskutime është ka pasur me qeverinë shqiptare, sepse të njëjta diskutime, e njëjta retorikë është përdorur edhe 7 vite më parë me Kurumin. Pikërisht, e kemi dëgjuar, duke si një refreni përsëritur. E kemi dëgjuar dhe nuk e di se çfarë ndodhi atëherë, çfarë marrëveshje bëri qeveria, nuk pati fare transparencë. Unë nuk e di, nëse ju keni pasur më shumë informacion, atëherë po njëjtë diskutim. Kompania tha që do të hedh punojësit, kishte vështirësi financiare, rrezikonte falimentin. Qeveria shqiptare diskutoi, negocioi me të një proces me dyert mbyllura dhe kur thua negocioi, kur përmend Arben Ahmetin dhe negocioi, kuptohet se çfarë negociatash ka bër. Vazhdoi operacionin kompania. Unë jam përpjekur që të shikoj pak bilancet. Tani vini çfarë po ndodh? Po, jam përpjekur që të shikoj pak bilancet e kompanisë dhe nuk më zhdukur që kanë pasur vështirësi financiare. Në 2021-shën kanë patur 20, 21, 23 fitime goxha të konsiderueshme në nivelin e 50 milion, duke hequr hidrocentrale 50 milion euro, duke hequr hidrocentrale, pra është një kompani fitimprurse. Nuk e di vitin e fundit, se nuk është mbyllur akoma raportimi se çfarë ka ndodhur vitin e fundit. Ne nuk duhet që të përpiqemi që t'i shohim investitorët nga pikpamja jo vetëm e investimit, po njëkohësisht edhe çfarë kanë sjellë në ekonomitë lokale. Dhe ashtu siç ju e përmendni me drejtë, është në rrezik jeta e 500 e ardhmja familja e medjave është patjetër. E ardhmja e këtyre punojësve që punojnë atje, për më tepër në një sektor të vështirë që janë specializuar me vite, një kompani që ka mbi 20 vite aty. Dhe unë besoj që ka nevojë për një hetim të plotë edhe për këtë. Ka nevojë për një hetim të plotë se çfarë ka ndodhur, dhe kësaj referohem administrativ, se çfarë ka ndodhur gjatë vitit fundit dhe presim sigurisht të na publikohen të dhënat. Dhe unë do përpiqem në Komisionin e Ekonomisë që të kërkojmë më shumë informacion edhe nga Ministri i Financave për diskutimet që qeveria shqiptare është duke ndërmarr. Ne nuk kemi kontakte me sindikatat, operojnë më vete në bashkëpunim me kompaninë, por ne kemi nevojë për transparencë, për të kuptuar. Janë me një këmbë në punë, me një këmbë jashtë, domethënë çfarë ndodh me këtë? Ne kemi nevojë për transparencë për të kuptuar se çfarë po ndodh në negociatat me punonjën, sepse nuk mundet sot për nesër dhe për mua është lajmi i ri. Domethënë doli lajmi i mbetjeve toksike dhe më pas doli lajmi i negociatat me sindikatat për pushimin nga puna të punonjësve. Duhet përpiqemi që të kuptojmë dhe të marrim informacion dhe të kërkojmë transparencë me procesin e diskutimeve që qeveria ka me kompaninë dhe kompania ka me sindikatat. Unë nuk besoj që askush pranon nga puna, pranon që të pushohet nga puna, sepse të lexova një lajm që thoshte 200 persona është arritur marrveshja, negociata për të pushuar nga puna. Ne kemi nevojë që sot të kuptojmë rolin që ka pasur kompania në atë që ka ndodhur me transportin e mbetjeve, po nga ana tjetër edhe çfarë ka ndodhur me shifrat, me financat, me investimet e kompanisë që ndodhemi në një moment të tillë. Edhe diçka për sa i përket kompanisë Kurum, çështja është në hetim e sipër. Nëse vërtetohet që kjo kompani po transportonte mbetje toksike dhe të rrezikshme, çfarë ndodh më pas? Ose çfarë duhet të ndodh më pas? Normalisht përgjegjësia, dhe unë nuk dua ta ndaj dhe nuk dua të merrem as me njërin palë as me palën tjetër, por duhet merrem me të dyja palët. Në këtë rast përgjegjësia është e ndarë. Përgjegjësia është e kompanisë që duhet të ketë sigurisht penalitetet e veta për atë që ka ndodhur dhe legjislacioni ka masat përkatëse për sa i përket kësa, jo vetëm për ndikimin në mjedis, po edhe për trajtimin për shkeljen e ligjit për sa i përket trajtimit të mbetjeve të ndotura, por nga ana tjetër dhe përgjegjësinë shtetërore që në këtë rast është një përgjegjësi e ndarë e kompanisë me të gjithë institucionet shtetërore që unë përmenda pak më përpara. Deri tani përgjigjja e Ministrisë së Mjedisit, për ta rikthyer edhe një herë, ka qenë
Ministria e Mjedisit, do më thënë të dyja ministri dhe Mjedisi dhe Ministria e Infrastrukturës e Energjetikës e mohuan, janë aludime, më pas një deklarat të dytë thënë që ne pokryem hetimet të përbashta, unë nuk e di se si i kanë kryer hetimet të përbashta kur thënë janë vetëm aludime, vetëm ato e din se si mundet një gjë që e ke mohuar të fillosh dhe ta hetosh. Në DNA-n tim Olafi është duke investiguar sepse bëhet fjalë për sigurisht shkelje të konventave ndërkombëtare, konventave të Bashkimit Evropian, bëhet fjalë për marrëveshje me shtetet e Bashkimit Evropian dhe portet në të cilat kjo ka ndaluar. Dhe mua më vjen keq sepse kjo nuk është njoll as për një institucion, as për një tjetër, se nuk e njeh askush një ministër mjedisja, një ministër infrastrukture, është për Shqipërinë, ashtu si qishte, edhe ajo e i pardit, e bujqësis, dhe bëhet Shqipëria për herë të dytë lajmë për hetimet Olafit brënda një viti. Ju falenderoj shumë, zonja Tabaku. Shumë falenderoj dhe për mundësim për diskutuar lirëshëm për këtë qështja. Falenderoj, kënaqësi ishte jonë të ju kishim në studio. Do të shkëputemi për një hapësirë publicitare, që ndroni në dy CNN, rikthehemi pas pak. We'll be right back.
Administrata publike vion të fryhet teksa për pak hyme dhe në vitin zgjedhor. Pagat joshin shumë dhe numri atyre që punojnë në ministri apo drejtori ka rritur mbi 86.000. Pjesa më e madhe tyre janë në punës të thjesht, por dhe drejtues në kategori të ulët apo edhe të mesëm. Të tjera në vijim juftoj të ndiqni. Dy persona janë plagosur në zonën e Don Boskos në kryeqytet, mësohet se autorët të kenë qenë tre, të cilët janë larguar me mjetin e tyre. Makina është gjetur më pas se djegur në çekres të Tiranës. Sipas Sonin Vocit, drejtori i policisë së Tiranës, kamerat e sigurisë kanë filmuar ngjarjen. Kongresi i Elbasanit 115 vite më parë arriti që me strysnisë së pushtuesve të hapte shkollën normale për përgatitjen e mësuesve të gjuhës shqipe, ndërsa sot, edhe pse pushtues nuk ka, globalizmi po e kërcënon shqipen. Një gënjeshtër të poshtër e ka quajtur zëvendës kryeministri serb Aleksandr Vulin, lajmin nga Rusia se Beogradi do t'ia dorëzoj Francës dhe më pas Ukrainës avionët sovjetik të luftës MiG-29. Sipas Vulin, do zëra synojnë prishjen e takimit me Putin, duke u zotuar se nuk do të trajtojnë kurrë Rusinë. Vetëm Kosova ka të drejtë të hetojë sulmin e Banskës, kështu është shprehur ministri i drejtësisë Gulena Haxhiu. Ajo kërkoi ndihmën e lartë ndërkombëtar që Beogradi të dorëzojë kriminalët. Raportimet e fundit nga Ukraina flasin për një sulm me raketa ruse në qytetin e Poltavës, ku kanë mbetur të vrarë 41 persona. Presidenti i Ukrainës Zelenski thotë se 180 të tjerë u plagosën. Të dhënat e para thonë se dy raketa kanë goditur një institucion arsimor dhe një spital. Përshëndes të gjithëve, do të jemi së bashku për gjatë minutave në vazhdim. Vetëm në harkun e 8 muajve në administratën publike qendrore janë shtuar 800 punojës. Pjesa më e madhe janë në punës të thjeshtë, ndjekur nga drejtuesit e kategorisë ulët dhe ata të mesëm. Kjo në një kohë që pas digitalizimit, qeveria ka shpallur si objektiv përfshirjen e inteligjencës artificiale në ofrimin e shërbimeve publike.
Administrata publike vijon të fryhet, me zgjedhjet parlamentare të vitit të ardhshëm në prag dhe pagat që po joshin më shumë, numri atyre që punojnë në ministri apo drejtori ka arritur në mbi 86.000. Në krahasim me fillim vitin, janë 800 rrogtar më shumë në administratën publike qendrore. Historia e të punëtorëve në administratën e shtetit, unë shumë herë them, është për ata individë të cilët kanë patur dëshirën për të rritur në karrierën e tyre dhe individët të cilët janë dembel. Për arsye të komoditetit që të ofron administrata e shtetit dhe pa mundësim për të zhvendosur ose për të lëvizur nga vendi i punës. Se shumë herë një pjesë e mirë e punonjësve në administratën e shtetit janë punësuar si militantë të partive X apo Y politike. Bazuar te historiku i vendimeve, pjesa më e madhe atyre që janë punësuar këtë vit janë në punës të thjeshtë, ndjekur nga drejtuesit e kategorisë ulët dhe ata të mesme. Ndërkohë, ka pak punësime në nivelet e larta dhe këtë hezitim, ekspertë të tregut të punës e lidhin me hetimet e prokurorisë së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Ne dimë shumë mirë që në spak, përveç figurave publike politike, janë thirrur në vazhdim zinxhir të gjitha ata të cilët kam punuar me ata individë të cilët momentalisht janë në vështirim apo janë në studim të gjithë veprimtarisë dhe pozicioneve ekonomike që mund të kenë patur në një institucion. Në total, me gjithë bashkid, administrata publike shqiptare përbëhet nga mbi 184.000 punonjës. Këtë vit, shpenzimet për të paguar rrogat e tyre janë planifikuar në masën 119.7 miliard lek. Kjo shifër sa 5% e gjithë prodhimit brendshëm bruto të Shqipërisë në një vit. Kjo në një kohë që pas digitalizimit, qeveria ka shpallur si objektiv përfshirjen e inteligjencës artificiale në ofrimin e shërbimeve publike. Luftë për Karrige konsideron Lulzim Basha vendimin e Gazmend Bardhit për t'i spostuar ulsen në fund të salës plenare të parlamentit në një konferencë për shtyp me të cilin nisi sezoni politik, nuk dha detaje nëse do të krijojë një formacion të ri partiak, por premtoi se demokratët euroatlantik do të marrin pjesë në zgjedhje. Vendimin e Gazmend Bardhit, që i spëstoi ulsen duke kaluar në rreshtat e fundit në sallën e seancave plenare të parlamentit, Lulzim Basha e konsideron si luftë për karrige. Edhe në këtë sezon politik, Basha duket se sulmin e ka më shumë të përqendruar brenda partisë sesa jashtë saj. Ata që sot i thon vetes Partia Demokratike përbën nga dy grupe, grupi i parë është Sali Berisha me të tit, që e bën qartësisht të betejë për ta përdorur Partinë Demokratike si një bunker për të mbrojtur veten e vet. Dhe grupi tjetër e një grup njerëzish të cilët për karrike e nisën dhe për karrike e vazhdojnë, ditën i kapin komplekset e natës, natën pasi vërshon whisky, ngren dolli për fundin biologjik dhe politik të Sali Berishës, ditën bëjnë gjeste servilizmi për t'i, si më thënë, demonstruar besnikëri. Bllokimin e nismave të propozuara prej tij dhe mbështetjet e tij në kuvend e konsideron si marrëveshje mes Ramës dhe Berishës. Premton se do të marrë pjesë në zgjedhje për të shpërbërë atë që ai e quan duopol, por kur pyetet për mënyrën dhe formën se si do të kërkojë votat e shqiptarëve, nuk jep një përgjigje të qartë. Pse duopoli është i qartë në zgjedhjet e ardhshme? Është e qartë që kush voton për Edi Ramën vazhdon mban Sali Berishën krye të opozitës, kush voton për Sali Berishën mban në pushtet Edi Ramën. Në një mënyrë apo një mënyrë tjetër, pra me një formacion të ri politik dhe ose me një aliancë të partive ekzistuese të harkut opozitar euroatlantik, ne do të jemi alternativë e pranishme dhe konkurruese në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Pavarësisht se ishte bërë qartë se nuk e duan pranë njerëzit të Sali Berishës, nuk duket ende i bindur që të largohet nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Në këto kushte, gazetarët e pyetën mbi mundësinë e një fraksioni brenda Partisë Demokratike. Të bësh fraksion i Sali Berishës do të thotë bësh fraksion i fraksionit Edi Ramës, dhe kjo s'ka për të ndodhur kurrë. Basha premtoi se tashmë me nisjen e sesionit të ri parlamentar, do të luftojë për interesat e euroatlantikëve, duke bërë denoncime publike ndaj qeverisë dhe kallëzime konkrete në SPAK. Dy persona, Kastriot Elezaj, 45 vjeç dhe Renaldo Metushi, 22 vjeç, janë plagosur me armë zjarri në zonën e Don Boskos në Tiranë. Ata janë qulluar me të paktën 7 plumba nga një automjet në ecje, brenda së cilës gjendeshin 3 persona të maskuar. I pranishëm në vend ngjarje, drejtori i policisë së Tiranës Tonin Voca njoftoi se është gjetur një automjet i djegur i dyshuar se ka lidhje me plagosjen e dy personave.
Dy persona janë plagosur me armë zjarri në zonën e Don Boskos në Tiranë. Kastriot Elezaj 45 vjeç dhe 22 vjeçari Ronaldo Metushi janë qëlluar me të paktën 7 plumba nga një automjet në ecje, brenda së cilit gjendeshin 3 persona të maskuar. Dy të plagosurit janë dërguar dhe qëndrojnë për të marrë ndihmën mjekësore në spitalin e traumës në kryeqytet, jashtë rrezikut për jetën. Ne në këtë moment e jemi duke hetuar për backgroundin që këta të plagosur kanë dhe njëkohësisht për të studiuar konfliktet e mundshme që këta mund të kenë, të cilat do të jenë edhe pistat hetimore kryesore për ta ndjekur këtë hetim. I pranishëm në vend ngjarje, drejtori i policisë së Tiranës Tonin Vocaj njoftoi se është gjetur një automjet i djegur, i dyshuar se ka lidhje me plagosjen e dy personave. Në territorin e komisariatit nr. 5 është gjetur një automjet i djegur, i cili nga analiza paraprake që i kemi bërë ka përputhshmëri me automjetin e përdorur nga autorët. Janë identifikuar targat e këtij automjeti që paraprakisht nuk janë të vjedhura, por këto targa numri shasisë automjetit nuk përputhet me automjetin original. Një ndër të plagosurit, 45 vjeçari Kastriot Elezaj, rezulton si person me precedent penal dhe që kishte 6 muaj që ishte kthyer në Shqipëri. Vjoj me një lajm të fundit është shoqëruar në polici Safet Bajri sipas burimeve të A2 ai është ndaluar me një automjet të blinduar teksa po lëviste në zonën e Lezhës dhe është dërguar më një herë në komisariatin e Shkodrës. Bajri është shoqëruar për të marrë në pyetje në lidhje me ngjarjen e pak ditëve më parë në Bushat, ku u qullua me breshëri plumbash drejt një mjeti të blinduar. Burimet bëjnë dije se ai është marrë në pyetje dhe është lënë lirë. Era e nxehtë shënoi një rritje të sëmundshmërisë në popullat krahas virozave klasike dhe rritje të urgjencave kardiologjike këtë periudhë. Ishte në qarkullim edhe COVID-19 që rëndoi gjendjen shëndetësore kryesisht të moshuarve, ndërsa pas shumë vitesh u rikthyen e fentanilit. Mushkonja transmetuese e sëmundjes vijojnë të shtëraste dhe shtrimet në spital. Inzeti pa zakon të verës shtoi problemet shëndetësore në popullat. Virozat klasike të sinës nxehtë këtë vit u raportuan nga çdo grup mosh, ndërsa temperaturat e larta shënuan rritje të urgjencave kryesisht në shërbimin e kardiologjisë dhe të neurologjisë. Për ekspertët e shëndetit publik, karakteristike kësaj vere ishte qarkullimi COVID-19, i cili dominoi ndaj virozave të tjera, e në shumë raste edhe në mbivendosje me to. COVID-19 duhet theksoj që ka pasur predominim kryesisht në grup moshat mbi 65, mbi 60, 65 vjeç dhe ndërkohë kryesisht personat me imunitet të komprometuar dhe të cilët kanë sëmundje bashkëshoqëruese. Instituti i Shëndetit Publik në përkundrejt mostrave të testuara në muajin qershor dhe korrik dhe deri në mesin e gushtit sigurisht ka evidentuar nën variantet të Omikronit, por ende ky nën variant i cili që po bëhet predominues edhe në Itali nuk është prezent ende në Shqipëri. Pas më shumë se një dekade këtë verë u rikthye sëmundja e fentanilit dhe thuajse në të gjithë Europën, ajo transmetohet tek njerëzit nga mushkonjat, të cilat më herët kanë pickuar kafsh dhe shpend të prekura nga ky virus. Pas raportimit të 17 rasteve të para me fentanilit dhe 3 viktimave gjatë muajit korrik, Ministria e Shëndetësisë vendosi të mos raportojë më shifrat e të prekurve për shkak të ndikimit në sezonin turistik. Ndërkohë drejtuesi i SHP-s pohojnë për aty se kemi ende infektime dhe rastet të rënda në spital. Shqipëria ka patur rastet e saj edhe të hospitalizuar edhe të humbjes së jetës. Normalisht duhet theksohet që rastet kanë qënë të moshës mbi 50 vjeç, mbi 60 vjeç, dhe ndërkohë rastet kanë shfaqur edhe formën më të rëndë neuroinvazive, e cila është forma e cila për fat keq ka çuar dhe në humbjen e jetës së individve apo të pacientëve që janë hospitalizuar. Instituti i Shëndetit Publik i bën thirrje bashkive për të vijuar dezinsektimin ndaj mushkonjave. Mbi 70 raste mësohet se janë konfirmuar deri tani në të gjithë vendin me fentanilit dhe hartës së infektimeve i shtuar Tirana dhe Vlora, krahas lushnjës Fierit, Elbasanit dhe Kurbinit. Në fillim të vitit 2025 pritet që pensionistët banues në Tiranë të përfitojnë falas udhëtimin me urban. Por mes bashkisë dhe operatorëve të transportit urban nuk është përcaktuar ende asnjë fond dhe as mënyra se si do të aplikohet.
Nga 1 janari 2025-s është premtuar se pensionistët në Tiranë do të përfitojnë falas transportin me urban. Vendimi u bë publik nga Bashkia e Tiranës, por aktualisht nuk janë përcaktuar ende modalitetet se si do të funksionojë apo zbatohet në praktik ky vendim. Kreu i Shoqatës së Transportit Publik Dashnor Memaj thotë se ende nuk është diskutuar asgjë konkrete. I paqartë është fondi, por edhe mënyra se si do të aplikohet. Një mënyrë përfitimi, thot Memaj, është duke përdorur kartën e pensionit. Vetëm kemi kafatin kohor, le të themi të vërtetën se kur do nis, por se si do funksionojë, do të funksionojë siç është pjesa e studentëve, sepse ne dimë tashmë që kanë një numër shumë madh pensionistësh, dhe jo të gjithë e përdorin transportin publik, por duhet bërë një skemtul, një triezë, le të themi, për të parë se kush do të marrë udhëtimin falas, kujt do të takon udhëtimi falas. Falas nuk dihet se sa do të jetë subvencioni, si do të funksionojë dhe për çfarë periudhë do të jetë. Mund të funksionojë siç janë abonet e studentëve që me kartë studenti paisen me abonë dhe përfiton udhëtimin falas. Me këtë nisme janë njohur thuajse pjesa më e madhe e qytetarëve, por jo të gjithë besojnë se kjo do të realizohet. Jam pensionist. Dhe për pensionistët kanë thënë që do jetë falas nga 1 janar. Çu thonë, po vetëm me gjestra. Nuk e beson. Se besoj. Disa të moshuar thonë se nuk e përdorin çdo ditë urbanin, por megjithatë, nëse do të realizohet do të jetë ndihmë për ta. E ndajtë sot problem shumë se pensionistët ku lëvizin. Sot në ndihmë kush e di çfarë. Duhet nisëm simpatike. Mm-hmm. Po përveç kësaj le të ngrihen pensionet e çik. Po na ndihmon pamërsisht neve. Nuk do lëvizim gjithë ditën me këtë punë apo? Sipas dhënave të Institutit të Sigurimeve Shoqërore në Shqipëri gjatë vitit 2023 ishin rreth 705.000 pensionistë, por ende nuk është e qartë se sa prej tyre banojnë në Tiranë, që gjithsesi, nisur nga numri i popullsisë, duhet të ketë edhe numrin më të madh të pensionistëve në vend. Aktualisht në kryeqytet, udhëtimin falas e përfitojnë invalidët dhe studentët të paisur me dokumentin e duhur të identifikimit. Shqiptari Kosovës Liridon Recepi është arrestuar nga inteligjenca e Turqisë në Stamboll mbi dyshimin se kishte lidhje me shërbimet sekrete të Izraelit. Media turke, duke cituar burime të sigurisë, raportojnë se ai menaxhonte rrjetën e parave të Mossadit për aktivitete spionazhi dhe presioni ndaj disa politikanëve palestinezë. Ky është Liridon Recepi, shqiptari i Kosovës. Ajo është arrestuar nga policia e Stambollit me kërkesë të organizatës kombëtare të inteligjencës së Turqisë, pasi akuzohet se punonte për Mossadin e Izraelit. Agjencia e lajmeve Anadolu, duke cituar burime të sigurisë, raporton se Recepi ishte personi kryesor që menaxhonte rrjetin e parave të inteligjencës së Izraelit në Turqi. Madje pretendohet se është mësuar dhe se si funksiononte skema. Media Haberturk shkruan se Liridon Recepi me udhëzim të shërbimit informativ izraelit ishte zgjedhur që të kryente operacione psikologjike kundër politikanëve palestinezë. Ai transferonte para personelit në terren në Turqi dhe përpilonte informacione në frontin sirian. Të gjitha lëvizjet dhe aktivitetet e Recepit, veçanërisht lëvizjet e dyshimta në llogarinë e tij, janë monitoruar. Organizata kombëtare inteligjencës konfirmoi se ai kishte bërë transferta të shumta parash për personel në terren në Turqi nëpërmjet Western Union. Veprimet e tij janë monitoruar që në momentin kur hyri në Turqi më 25 gusht. Agjencia publike e lajmeve Anadolu raporton se Mossadi përdorte edhe Kosovën për këtë skemë. Si rezultat i operacioneve të kryera nga organizata kombëtare inteligjencës, është konstatuar se Mossadi ka transferuar para për personelin e saj në terren në Turqi nga vendet e Europës Lindore, veçanërisht nga Kosova. Nga gjurmimi i parave, u mësua se personeli në terren në Turqi i transferonte parat që vinin nga Kosova në nënburime në seri përmes Western Union dhe kriptomonedhës. Arestimi i Recepit u bë më 30 gusht, siç raportohet në deklaratën e tij në një komisariat të Stambollit, ka pranuar prefektivët turq se ka bërë transferta parash. Ministre e Drejtësisë Albulen Axhiu thekson se vetëm Kosova ka të drejtë që të hetojë për sulmin e Banjskës, ndërsa shpjegon se ka refuzuar një kërkesë të Serbisë për dorëzim të provave. Ajo kërkoi ndihmën e aleatëve ndërkombëtar që Beogradi të dorëzojë kriminalët. Kosova kërkon nga aleatët ndërkombëtar që t'i bëjnë presion Serbisë për të dorëzuar kriminalët të luftës dhe ata të Banjskës. Këtë e konfirmoi ministrja e Drejtësisë Albulen Axhiu në një konferencë për shtyp.
Ajo nënvizoj se vetëm Kosova ka të drejtë që të hetoj sulmin terrorist në veri të vendit. Është e rëndësishme që partnerët tonë të bëjnë presion Serbisë, që Serbia të dorëzoj kriminalt e luftës, por po ashtu edhe ata të cilët kryen sulme terroriste cenojnë rendin kushtetu sovranitetin e vendit në kohë të paqes. Këtë presion të paktën, ndoshta ju e dini edhe më mirë se unë, por se kemi parë të jetë publik, për shkak se përsa kohë në vazhdimësi ka presione kundrejt përpjekjeve të Kosovës, që në secilin cep të Republikës Kosovës të funksionoj rendi dhe ligji, në anën tjetër nuk ka presione. E pyetur nga 2CNN për mundësinë e ekstradimit të kriminalit Milan Radojčić, ministria deklaroi që dy herë radhazi institucionet e Republikës së Kosovës përmes Ministrisë së Drejtësisë janë drejtuar Serbisë, në këtë rast institucioneve përgjegjëse për ofrimin e provave që ndërlidhen me kryeterroristin Milan Radojčić, por edhe terroristë të tjerë të cilët kanë marrë pjesë në këtë sulm terrorist. Serbia deri tani nuk ka kthyer përgjigje, dhe në anën tjetër në vend që të bëj kërkesa të tilla që lënda të transferohet apo provat të transferohen në Serbi, është e rëndësishme që gjitha provat lidhur me këtë rast Serbia t'i dorëzoj pranë institucioneve të Republikës së Kosovës, në këtë rast përmes Ministrisë së Drejtësisë në Prokurinë Speciale të Republikës së Kosovës. Kërkesa e Serbisë është refuzuar. Sulmi në Banjsk ndodhi 24 shtatorin e kaluar, ku rreth 30 serb të armatosur dhe udhëhequr nga Milan Radojčić hynë ilegalisht në Kosovë me synimin, siç është thënë zyrtarisht, aneksimin e veriut të Kosovës. Radojčić përmes një letre konfirmoi fajsin, ndërsa qeveria e Kosovës akuzon edhe shtetin e Serbisë se ndihmoi dhe nxiti agresionin e paramilitarëve. Zëvendës kryeministri serb Aleksandar Vulin përgënje shtron zërat që po vinë nga Rusia e që pretendojnë se Beogradi do t'ja dorëzojë Francës dhe më pas Ukrainës avionët sovjetik të luftës MiG-29. Vulin, e cilëson këtë një gënjeshtër të poshtur që synon të prish takimin me Putinin, zotohet se nuk do t'a trahtojnë kur Rusin. Në prag të takimit me presidentin Rus Vladimir Putin më 4 shtator, Zëvendës kryeministri serb Aleksandar Vulin përpiqet të jap garanci të reja për aleancën e palëkundur. Disa politikanë në Rusi po aludojnë se Serbia po ja dorëzon flamujt e saj Francës pas kontratës për blerjen e 12 avionëve Rafale. Ish-zëvendës kryetaria e Dumës ruse Elena Vladimirovna Panina shkroi në Telegram se marrveshja mes Francës dhe Serbisë përmban një klauzol mbi transferimin e avionëve luftarak serb MiG-29 në Francë për t'i dërguar më pas në Ukrainë. Për Vulin kjo është vetëm një gënjeshtër e poshtër që synon të prish takimin me Putinin. Armiqtë e vëllazërisë Rusisë dhe Serbisë nuk ekzistojnë vetëm në Perëndim, por edhe në Rusi. Jemi mësuar me gënjeshtrat që kanë për qëllim të na bëjnë të grindemi me Rusinë, dhe ato vijnë nga Bashkimi Evropian dhe NATO. Por kur vi nga Rusia ne habitemi nga poshtërsia dhe marrëzia e tyre, gënjeshtra se Serbia po ja lëshon flamujt Francës është e poshtër dhe budallaqe dhe u trillua për të prishur takimin me presidentin Putin. Vulin që po merr pjesë në forumin ekonomik lindor të Vladivostokut, ku do takohet më vonë edhe me Putinin, i kujtoi Moskës besnikërinë e treguar ndaj saj, teksa prej dy vitesh refuzon të bashkohet sanksioneve të Perëndimit. Nëse presidenti Vučić do të donte të tradhtonte vllazërinë shekullore, do të mjaftonte të bënte diçka nga këto dhe ai do të ishte i preferuar i Perëndimit, por nuk është. Ne kemi mbetur mik dhe aleat konsistent i Rusisë. Sipas tij, Serbia ka flotën më të madhe të tankeve me origjinë apo teknologji sovjetike në Europë, dhe asnjë prej tyre nuk ka përfunduar në Ukrainë. Serbët, të cilët udhëhiqen nga lideri i fundit i lirë në Europë, nuk trahtojnë, deklaroi Vulin. Dështimi i Ukrainës në fushën e betejës përballë Rusisë po shtyn Washingtonin të finalizojë marrëveshjen për dërgimin në Kiev të raketave me rreze të gjatë veprimi. Një armatosje e Ukrainës mund të përshkallëzojë luftime deri edhe në përdorimin e armëve bërthamore taktike. Sa kaq, një tjetër masakër ka ndodhur në lindje të Ukrainës, ku kanë vdekur afro 51 viktima. Lufta midis Rusisë dhe Ukrainës mund të marrë një tjetër drejtim. Shtetet e Bashkuara njoftojnë se janë afër një marrëveshje të mundshme për t'i dhënë Ukrainës raketa lundrimi me rrezet e gjatë veprimi, të cilat mund të depërtojnë thellë në Rusi.
Sipas Reuters, Kievi do t'i duhet të pres disa muaj, ndërsa SBA punon me çështje teknike përpara çdo dërgese, thanë zyrtarët amerikan, citon Reuters. Sipas treburimeve të cituar nga Reuters, dërgimi i raketave të përbashkëta Tokaj-R në një paket armësh pritet të shpallet këtë vjesht, megjithëse një vendim përfundimtar nuk është marrë akoma. Dërgimi i raketave Tokaj-R në Ukrainë mund të ndryshojë ndjeshëm peizazhin strategjik të konfliktit, duke vendosur nga Rusia një varg municionesh të fuqishme, të drejtuara me saktësi, një shqetësim i rëndësishëm i administratës Biden, thonë ekspertët e marrëdhënieve ndërkombëtare. Analistët ushtarak kanë sugjeruar se futja e raketave Tokaj-R, të cilat janë të fshehta dhe mund godasin më tej se shumica raketave të tjera, mund të shtyjë zonat ruse të stacionit dhe depot të furnizimit me qindra milje. Kjo do të komplikonte rënd aftësinë e Rusisë për të mbështetur operacionet të saj sulmuese dhe potencialisht do të sigurojnte Ukrainës një avantazh strategjik. Por frika mes perëndimorëve është tepër e lartë. Ata po llogarisin faktorin strategji për të cilin Putin është duke punuar prej kohësh. Armët taktike bërthamore po shikojnë si një nga mundësit që Putin mund t'i përdorë për të shkatruar përfundimisht Ukrainën, por si pas ekspertve, shefi Kremlinit i duhet dy faktorve, Kinës dhe NATO. Sa kaq, hakmarja ruse ka shkaktuar 51 viktima dhe mbi 235 të tjerë të plagosur. Forcat ruse goditin një institut arsimor ushtarak në qytetin qendror të Poltava. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky cilësoi këtë si një prej sulmeve më vdekepruese që prej fillimit të luftës. Përmes një video mesazhi, Zelensky bëri të ditur se forcat ruse kishin nëshuar dy raketa balistike duke dëmtuar një godinë në institutin ushtarak të komunikimeve. Teksa njoftoi nisjen e një jetimi të plot mbi rrethanat e sulmit, Zelensky përsëriti thirrjen drejtuar Perëndimit për më shumë sisteme të mbrojtjes aerore. Tre ministra Ukrainas kanë dhënë dorëheqje nga kabineti qeveritar. Kryetari i Parlamentit Ukrainas tha se ministri përgjegjës për mbikëqyrjen e prodhimit të armëve gjatë luftës, Oleksandr Kamushin, në detyrë që nga marsi viti 2023 dhe gjithashtu këshilltari Zelensky, ministri i drejtësisë dhe ministri i mjedisit paraqitën letrën e dorëheqjes. Ligjvënësit dhe analistët politik kanë pritur ndryshime të mëdha në qeveri që nga fillimi verës. Largimi i tre ministrave shton pasigurinë rreth qeverisë me të paktën 5 portofole të tjerë, ministror të lirë, pas shkarkimeve në fillim të këtij viti. Presidenti Zelensky dhe ekipi i politik po bëjnë tratativat për të plotësuar të gjitha pozicionet në një përpjekje për të rregulluar situatën përpara se kreu i shtetit të Ukrainës të udhëtojë në Shtetet e Bashkuara këtë muaj për të marrë pjesë në asamblenë e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Droni flakhedhës është arma më e re e cila po përdoret nga forcat ruse në frontin lindor të Ukrainës. Qëllimi i përdorimit të tij është kontrolli dhe shkatrimi i vijave kufitare të Ukrainës. Sa kaq Biden dhe NATO shprehen se Rusia është akoma larg përdorimit të armëve bërthamore. Imazhet e para të një arme të re ruse janë bërë publike nga mediat ndërkombëtare. Analistët ruse paraqesin atë si një armë të re të projektuar nga inxhinierët e Moskës. Nga ana tjetër, ukrainasit pretendojnë se është shpikje e tyre. Imazhet e dronit flakhedhës janë ende mbreslënse, pajisja hedh një substancë ndezëse me saktësi, pastaj vetë shkatrohet. Qëllimi është i qartë, të eliminohen pozicionet e kamufluara në rreshtat e pemëve që karakterizojnë fshatrat e Ukrainës jugore. Ky është skenari i kyç i të gjitha luftimeve të dy viteve të fundit. Kontrolli atyre vijave vendos për ecurinë e luftimeve. Sipas disa burimeve, droni përdor termitin, një përzierje që digjet për një kohë të gjatë në tokë dhe depërton në strehimore, e përdorur tashmë në kokat e raketave ruse me efekte shkatruese. Burimet të tjera megjithatë besojnë se është një substancë ngjashme me napalmin, një tjetër tmerr që materializohet në frontet e luftës. Po ashtu Rusia ka thënë se ka zhvendosur disa nga raketat e saj bërthamore në Bielorusi dhe ka arritur një prani tashmë të konsiderueshme ushtarake në anklavën e saj baltike Kaliningrad. Kjo provokoi Polonin fshinje të shpallte se është e gatshme të presë armët bërthamore të NATO-s. Putin shpeshherë është mburrur se aftësitë bërthamore të Rusisë janë më të avancuara se ato të Amerikës dhe se armët ekzistojnë për t'i përdorur ato. Ai gjithashtu ka paralajmëruar se prania trupave të NATO-s në Ukrainë mund të shkaktojë një luftë bërthamore. Asnjë shtet antar i NATO-s nuk ka vendosur deri më tani forca në Ukrainë. Megjithse presidenti Biden ka thënë më parë se kërcënimet bërthamore të Rusisë janë të besueshme, goditjet e vazhdueshme të Putinit pa veprim e kanë zbehur efektin e retorikës së tij. NATO ka thënë vazhdimisht se nuk ka shenja se Rusia po përgatitet të çlirojë arsenalin e saj bërthamor. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë gati të tërhiqen nga bisedimet midis Izraelit dhe Hamasit. Tregimi ashpër vjen si pasojë dështimit të palëve për të arritur në një marrëveshje për paqe dhe shkëmbim të pengjeve. Sa kaq, Netanyahu përballet me sfida brenda kabinetit të tij për shkak të ecurisë së luftës me Hamasin.
Shtetet e Bashkuara kanë paralajmëruar Izraelin dhe Hamasin se nëse brenda 2 javësh nuk arrihet një marrëveshje për ambushimin e Gaza, atëherë Washingtoni do të tërhiqet nga bisedimet. Lajmi është bërë ditur nga Ministria e Jashtme turke, e cila citon informacione të marrë nga Hamasi dhe zyrtarë të lartë palestinez. Vendimi amerikan vjen pasi kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka anuluar përpjekjen e ndërmjetësve për të rifilluar negociatat për një ambushim dhe marrje pengjesh. Sipas CNN, pas vrasjes së 6 pengjeve izraelit nga Hamasi në Gaza, ndërmjetësit pranuan për të promovuar një marrëveshje për Gazën, por Netanyahu, i cili argumentoi se Izraeli nuk do të largohet kurrë nga korridori i Filadelfit, shkatërroi gjithçka, tha burime diplomatike për CNN. Sa kaq Izraeli dhe autoriteti kombëtar palestinez i friksojnë një sulm të ngjashëm me atë të 7 tetorit, por këtë herë në Bregun Perëndimor. Një burim izraelit i sigurisë e raportoi lajmin për Sky News Arabia. Ndërkohë në kabinetin izraelit kanë filluar përçarjet. Një përballje mes kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu dhe ministrit të mbrojtjes Yoav Gallant mbi luftën në Gaza është e fundit në një seri konfrontimesh që kanë testuar nocionin e unitetit të kabinetit në pikën e thyrjes gjatë 18 muajve të fundit. Netanyahu tha të hënën që të dy mund të punojnë së bashku për sa kohë që ka besim, por të gjithë ministrat u janë nënshtruar vendimeve të kabinetit. Netanyahu hodhi poshtë thirrjet e Gallant dhe të tjerëve në institucionin e sigurisë për të pranuar një tërheqje të trupëve izraelite nga zonat kufitare jugore të rripjes Gazës, si çmim për një marrëveshje ambushimi me grupin militant islamik Hamas. Debatet kanë shpërthyer vazhdimisht midis Netanyahu dhe Gallantit, i cili u ngrit në gradën e generalit gjatë një karriere ushtarake 35 vjeçare që ai filloi në një sesion komando detare. Ndërkohë, autoritetet palestineze kanë për të ditur se forcat izraelite kanë vrarë 33 palestinezë në gjithë Gazën në 24 orë të fundit. Në mesin e të vrarëve ishin 4 gra në qytetin Jugor Rafah dhe 8 persona pranë një spitali në qytetin e Gazës në veri, tha shërbimi i emergjencave civile palestineze. Të tjerë u vranë sulme të veçanta ajrore në të gjithë territorin. Qinte 15 vite më parë, elita politike, intelektuale dhe tregtare Elbasanit organizoi nën trysnin e pushtuesve Kongresin Elbasanit, i cili shënoi një nga momentet kryesore në historinë e gjuhës shqipe. Nga ky kongres u vendos hapja e shkollës normale për përgatitjen e mësuesve të shqipes, por sot gjuha shqipe nuk po rrezikohet më nga pushtuesit, por nga globalizmi dhe përkujtimi i këtij kongresi e vuri theksin tek rreziku i sotëm që i ka noset gjuhës shqipe. Kongresi i Elbasanit i mbledhur 115 vite më parë përkujtohet edhe sot si një ndër ngjarjet më të rëndësishme në historinë e arsimit dhe kulturës së gjuhës shqipe. Në këtë kongres në shtatorin e vitit 1909 u vendos për hapjen e shkollës normale të Elbasanit, e cila do të përgatiste mësuesit që do të çonin më tepër hapjen dhe pasurimin e gjuhës dhe kulturës shqipe. Por sot më shumë se një shekull më pas, ajo sakrificë e organizatorëve të këtij kongresi duket se po venitet me rrezikun që po i kanoset gjuhës shqipe. Një brez i ri ka një hendek me brezin ton në komunikim. Për shkak se ajo që marrin nga kultura globale sot ka një peshë më të madhe se sa që marrin nga kultura jonë. Shkolla në këtë pikë nuk do të lënë vetëm, që do të thotë se kultura duhet të prodhojë, arti duhet të prodhojë, shkrimtarët duhet të prodhojnë letërsi të tillë, teatri, kënga duhet të prodhojnë në atë mënyrë që ajo të jetë gjithnjë më shumë e pranishme tek individët. Unë nuk e di nëse qyteti sot do të jetë sërish në gjendje të prodhojë një histori që te i kalon kufit e vet. Për këtë ne kemi nevojë që pasurinë që e kemi nga këta njerëz të përpara 100 viteve ne do ta nxjerrim në pa. Për arsimtarën dhe historianin Julieta Daja, sot pas 115 vitesh, krahas përkujtimit të Kongresit të Elbasanit, e rëndësishme është të ruan mësimet e dalë nga i kongres për ruajtjen e gjuhës shqipe. Madje Kongresi i Elbasanit do të përkujtohet në shekuj, por e rëndësishme është që ne të përpiqemi të ruajmë mësimet e dalë nga ky kongres, në radhë të parë për shkollën dhe për gjuhën shqipe. Për hir të vërtetës, si mësuese prej 40 e ca vjetësh, mund të them që ka një mpakje në të drejtim, ka një rënje. Mbase është vetë shoqëria në të cilën jetojmë, por gjithsesi mësuesit intelektualë duhet të bëjnë përpjekje për ta ruajtur gjuhën, se jo dhe për ta pasuruar atë. Ngritja e një muzeu për jetën dhe veprimtarinë e elitave që propozuan dhe organizuan Kongresin e Elbasanit shikohet si hapi i parë i përpjekjeve të shoqërisë tonë për të ruajtur gjuhën shqipe, që tashmë po rrezikohet nga globalizmi dhe jo më nga pushtuesit. Thank you.
Thank you.